se me fillu pronëren e ditës ashtu siç ju thash, fillimisht kryetari i komunës zotëri Mjeti do ta jap një informat të shkurtër rreth gjendjes me Covid, pastaj e hapëm diskutimin për pyetjet rreth Covidit dhe pyetje të tjera që i keni për të parashtruar. Urdhëno kryetar. Atëherë më lejani shkurt po provoj një informat që është lidhur me situatën aktuale dhe me periudhën e deritanishme në menaxhimin e situatës me Covid. Siç e dini, me datën 12.03 është shpallë situata e emergjencës të shëndetit publik në vendin tonë. Dhe ne si komunë minerë me të 13-in e kemi marrë takimin e parë dhe është themeluar komisioni për menaxhim të emergjencës, në këtë rast për menaxhim të pandemisë e Covidit. Me datën 13, minerë janë nxjerrë një varg masash dhe vendimesh, sa veprim të arrive që durën zemër akoma nuk ishim të normuar nga niveli qëndror, si që ishte ndalimi punës në tregje, kajhve i gjelbër dhe i ploqkave, pastaj ndalimi aktivitetit të zgjedhjes së këshillave të fshatrave dhe një varë të e atëhershme të ati muje. Që nga dita e parë është kërkuar nga biznes, nga biznes dhe nga veprimtarit dhe institucionet tjera publike dhe private që të vendosin dezinfektuar tuzet morin mosa parandaluse kundër pandemisë. Inspektorati ka qenë aktiv në zbatimin e vendimet të nivelit qendror dhe të vendimet nga komuna Lipjonit në mënyrë që ato të respektohen në tërësinë e tyre. Me datën 16.03 ka fillu zbatimi mosa me 3D në QKMF, në QMF, në AMF, në institucionet tjera publike, në objektet e administratës publike, në zyret e venit, në salat sportive, në busstacione, objektet fetare, në objektet e ndërka që kompania pastrimit mendimin të zjarëfikësve kanë vazhduar dezinfektimin e rrugëve të qytetit dhe disa rrugë të fshatrave, veçanti ka pas një kujdes për janjeve në si zonë e karantinuar. Në ditën e vazhdim janë krijuar edhe platformat online, si që ka qenë platforma për regjistrimin e diasporës, pastaj njoftimi më vonë bërë edhe për ofrimin e shërbimeve të mësimit online për nxënës. Me datën 4 ka filluar ofrimi edhe i këshillave mjekësore në përmes sistemit online, ndërkaq me datën 16 prill ka filluar edhe websajti i psikologëve nga Departamenti Komunal i Arsimit. Në bashkëpunim me stacionin policor në Lipjan është bërë evidentimi qytetarëve të ardhur nga jashtë në gjithë fshat, janë uzuar të gjithë që të përmbajnë studentëve si karantinë. Me datën 19.03 është paraqitur rasti i parë infektuar me COVID-19 në komunën tonë në Janjevë. Për kontakt nuk ka pas shenja apo infektuar dhe rasti ma vënë ka rezultuar pas një periudhe si rast negativ. Komuna Lipjonit në bjedhën e bajtur me dotën 23.03.2020 dhe ka provu vendimin që ndonë 50.000 euro me qëllim që të ndihmohet një numër i konsiderushim i familjeve për pakot higjenike dhe pakot ushqimore. Me mjetet e ndara nga komuna janë ndihmuar 834 familje, ndërkaq një pjesë e madhe e familjeve është ndihmuar edhe nga Kryqi i Kuq, Bashkia Islame dhe shumë organizata tjera që do t'i përmendmi në vazhdim të raportit. Me datën 09.04 jemi njoftuar për rastin e dytë të infektuar me Covid, i cili ka ardhur nga një shtetfqin Malizi, por i njëti ka qenë në qendrën e studentëve i vendosur dhe nuk ka pasur kontakt me familjarë dhe me të tjerë. Me datën 14.04, qendra kryesore e mjekësisë familjare dhe janë blerë dy pompa për dezinfektimin e objekteve të QKMF-s. Me datën 14.04, është nxjerrë vendimi shtesë së përkatësisht i kryetarit për menaxhimin e situatës pandemisë, sepse veç tashmë ishëm në kohën e pikut, vendimet cilat kanë pasur karakter imperativ e preventiv për normimin e situatës në biznese, tek qytetarët dhe institucionet publike. Në oborin e QKMF-s me 15.4.2020 është vendosur kabina dezinfektuese. Në sqarim, janë kontraktuar dy, njëra është vendosur më një herë, tjetra është kontraktuar si kontrata është e hapur për 3 muaj dhe vazhdimisht nga situata do të veprohej. E di që ka pas komentën këtë temë pa drejtësi, sepse ka qenë shumë publike dhe kështu ka qenë e publikuar. Kanë vazhduar donacionet nga organizata në ndryshme.
Nga 16/4/2020, jetim të Balkanit kanë ofruar 100 pakon për komunën me qëllim të ndimes për familjet në nevoj. Me 17/4 në shmojt ndedhja tjetër e kuvendit komunal, si qenë Indioniku, është aprovuar pako emergjente dhe lehtësia financiare në vlerë për 154 që të shërbejë qytetarve dhe të mund të kenë përgjegje për interesimet e tyre. Me datën 17/4/2020, jemi njoftru për 3 rastet 3 në të njëjtën lagje me COVID-19, të cilat kanë qenë rastet e kontaktit dhe familjar të njëjtës zonë. COVID në komunën tonë kanë qenë 15 raste. Të gjitha të shërbejë në komunën tonë nga data 9 maj, që nën kuptojnë përgjegjen nga karantina të lagjes të karantinuar tek stadiumi. Ndërkaq vetizolimi, si mos preventive, e shqiptuar nga inspektorati sanitar në bashkëpunim me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë, ka vlerë edhe për 14 mas 9 muajit për të dy familjet Lipjan deri me 22 kalshuar 22 vendime për vetizolim të rasteve të kontakteve të para me të identifikurit me COVID-19. Me datën 21 ka donacion nga Medikos, në sasi prej 2000 copë mos ka dorëza dezinfektu syze mantele e të tjera, që të cilat kanë qenë pothuaj se një përdorimshe, pasta jenë pranuar donacion edhe nga Roba Qepsja i Smetja, donacion nga Fondacioni Labinot Tahirit, nga Bashkia Islame në Lipjan, pasta është vazhdu aktivitete edhe për sofë në Ramazanit, bashkë me Bashkin Islame, me 300 pako higjenike dhe ushqimore në tërë teritorin e komunës Lipjanit. Me datë 24/4, Komuna Lipjanit bashkëpunim me Katar, organizatën Katar, ka shpërndar edhe 200 pako ushqimor dhe higjienike. Mbi bazën e shënimeve që disponon, Komuna Lipjanit 4 pako ka shpërndar Komuna Lipjanit nga mjetet e veta buxhetore dhe pjesën tjetër në bashkëpunim organizata tjera të cilat janë të listura. Një sqarim, disa organizata siç janë Shqiptarët për Shqiptarë, Vordvilzion, Rahmeti, kanë shpërndar pako të ndryshme, por me listat e tyre dhe na nuk e disponojmë për zgjedhjen e tyre. Janë të ngushtë dhe janë pjesë e programit kësaj organizatë dhe komuna nuk ka pas qasje. Në këtë raport nuk është përfshirë të ditore të emergjente, në veçanti gjatë kohës të pikut edhe në zonat e karantinura për Janjevën dhe për lagjën mbrapa stadiumit. Administrative për asnjë moment nuk janë mbyllë në tërsi. Në formë kujtëje kanë funksionuar të gjitha shërbimet, ndërsa ekipet emergjente kanë qenë në shërbimet. Si që thash, përveç vendimeve për vetë izolim të persona me kontakt parë nga inspektorati sanitar, janë shqiptuar edhe 120 fletë për mos respektuosit e regullave dhe nga Ministria Shëndetësisë, Qeveria dhe Komuna e Janë. Në theksohet se qanda për punë sociale ka plotësuar aplikacione për mund fiskale 15, gjithsejt 1700 aplikacione fizike dhe 300 aplikime në formën online. Komuna jonë është vlerësuar ndër komunat më të mira në përmbushjen e obligimeve që dalin nga pakoja 15 e qeverisë të Kosovës. Bashkëpunimi me organet e rendit përkatësisht me stacionin policor Lipjan ka qenë në nivelin e jashtëzakonshëm për të koordinuar aktivitetet e përditshme, ditore, për të thënë edhe mbrana orës. Me këtë rast, komuna i ka dhënë shërbim stacionit policor të Lipjanit 4 automjete të komunës për të menaxhuar gjithë këtë situatë deri në përfundim të periudhës me pandemi. Me Bashkinë Islame në Lipjan është bërë një punë e jashtëzakonshme për të koordinuar aktivitetet që kanë të bëjnë për të gjetë afër familjen në nevojë, kryesisht me ndihmat për pako ushqimore dhe higjienike, siç është fokusi ynë edhe në vazhdim i ndërtimit të bashkëpunimit me Bashkinë Islame gjatë gjithë kohës bashkë në mënyrë që të shpërndahen ndihmat. Në kësaj periudhe, siç e përmena, kemi pasë edhe takime edhe interesime të ndryshme të organizatave të ndryshme të cilat në vazhdim posat mbyllet e gjithë periudha e pandemisë, do t'i listojmë një nga një dhe informatën në formë shkruar do t'a disponojnë të gjithë asambleistët dhe të tjerë që janë të interesuar. Me gjithate, derisa nuk është mbyllë si tërsi kjo periudha e pandemisë, ne sot dështëm në formën shkurt edhe të mundshme, si pas mundësis të informojmë. Unë vazhdemë, dëshiroj të falenderoj
të gjithë ata që kanë dhënë kontributin edhe asambleistë për dy seanca dhe për ndarjen e mjeteve, po edhe stafin shëndetësor, edhe stafin e komunës, edhe të qendrës për punë sociale, edhe të gjithë të tjerë që kanë dhënë një kontribut jashtëzakonshëm. Me këtë rast lejoni të përmendni të gjithë ata që kanë kontribuar me ndihmë në komunën tonë, siç është Viva Buçaj dhe Kryqi Kuq, Roma Qytet, Bashkia Islame, Vërd Vizioni, Radio Star, Urban Center, Jetimat e Ballkanit, Fondacioni Labinet Tahiri, Emiratet e Bashkuara Arabe, AQH-ja është një organizatë zviçrane, UNMIKU, MetaKFARM, Komuna bashkë me Kryqin e Kuq, përsëri një pjesë, UNICEF-i, Katari dhe shumë organizata të tjera. Faleminderit që më dëgjuat, unë e di që raporti nuk është final. Përkatësisht informata, këtë informat do ta finalizojmë dhe do ta detajlizojmë në momentin kur shpallet e mbyllur për periudha e pandemisë. Faleminderit kryetar, e hapëm diskutimin, nëse ka dikush pyetje, Shkëlzen Bislimi, mandej Egzona Bytyqi, Luli, Bashkimi. Përshëndetje për të gjithë, faleminderit i nderuar i Kryesus. Desha të pyes drejtoreshën e arsimit, a ka informata, a janë duke mbajtur të gjitha pjesëve mësimin online? Pyetje për drejtorin e bujqësisë, a ka ndonjë informatë sa do të hapet afati për aplikim për subvencione nga komuna e ministria, pasi që shumë bujqës janë të shqetësuar për këtë çështje? Gjithashtu, edhe një pyetje për drejtoreshën e shëndetësisë, rreth një aparature që ka qenë donacion, që është për motin e mesatorës së sheqerit për 3 muaj, është jashtë funksionit për shkak të mungesës së reagentëve. A keni shqyrtuar mundësinë e rifunksionalizimit të kësaj aparature? Ju faleminderit. Faleminderit Shkëlzen, Egzona Bytyqi. Përshëndetje kryesus, faleminderit për fjalën. Fillimisht uroj që gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, rrjedhimisht gjithë qytetarët e komunës sonë, ju asambleist të nderuar së bashku me familjarët e juaj të gëzoni shëndet të plot. Njëkohësisht gjithë ata qytetarë që ende janë të prekur me sëmundjen infektive ngjitse, ju dëshiroj shërim sa më të shpejt. Gjithashtu e ndjeje dhe unë obligim moral që me shprej mirënjohjen e thellë, respektin maksimal dhe një falënderim tepër të veçantë për gjithë ata njerëz të cilët nuk rreshtën për çdo ditë dhe në vazhdimsi duke punuar në çfarëdo forme dhe në çfarëdo mënyre për t'ju dalë në ndihmë të gjithë qytetarëve tonë. Uroj shumë që në këtë kohë sa kemi qenë në vetë izolim, sa kemi qenë të karantinuar, ta kemi shfrytzuar shumë kohën për me promovu paqe, me promovu produktivitet, respekt e mirëqenje edhe në raportin familjar, mirë po edhe në atë kolektiv. Kështu, tashmë po dihet se pandemia COVID-19 e mruar me terminologjinë mjekësore si mortoj moderne, ka shkaktuar ndër të tjera shdëme të mëdha dhe i ka prekur edhe bujqit e komunës sonë. Kështu që ata kam pasur pa mundësi që produktet e tyre mi ekspozun të regje edhe me ishit ato. Andaj, ne si PDK dëshirojmë të dim nëse komuna ka gjithë hapsir që me inicu procedura letësuse, konkretisht e kom fjallin për subvencionet kësaj kategorie. Qështja tjetër është lakuar shumë herë si qështje këto në asamble, karshi kërkesave të shumë të që i kam pasur qytetarët, edhe të qytetit Lipjanit, mirë po edhe të zonave rurale, për rrezikun potencial që u është kanosur nga qenet e ndacak, që realisht është konsideru edhe më duhet me pranu si problematik vendore. Me sa kam një huri, mirë po informacion një të plot, kemi të reja sa i përket menaxhimit të kësaj problematike. Unë eftoj drejtorin e departamentit përkatës me na informu për zhvillimet cilat i kemi arrit që janë progresive në këtë drejtim. Për fund, ka arë shumë mirë dje, kemi pranu një lajmë të gëzushëm nga arena sportive që klubi futbolistik Arbria nga Dobroja tashmë është pjesë e Superligës Kosovës. Unë realisht unë edhe futboli kështu jemi shumë largë praktikisht edhe po kam dëshirë me ju lanë hapsir juve asamblezve të tjerë me bo pytje. Mirë po, një gjoj e ditë që tash kemi përgjëtësi shtesë që me kriju kushte, me kriju para kushte edhe mu intensifiku
stadiumit të Dobrojës, që kishin mi atribu drejt për së drejti suksesit të këtyne klubit. Shëndet dhe suksesa aty në Djelmushave, uroj që të na bëjnë krenore dhe me tutje. Faleminderit. Kryetari, ka fjalën, mandej vazhdoj me diskutimet tjera. Kryesus, me qëllim që të mos grumbullohen, për nisi prej qanë vendacak, është kontraktu kjo punë nga niveli qendror, agjencioni veterinar avoka si quhet kënë nivel qendror dhe nuk është përgjegjësi e komunës. Besa e dini, po informatën që kryetari i bujqësisë mund ta konfirmoj, është lidhë një kontrat për trajtimin e qenë vendacak nga niveli qendror dhe pritet shumë shpejt mu implementu. Na paralelisht si komunë me këte aktivitet kemi një projekt silu miqësisht me qenë vendacak dhe ky projekt do të implementohet këtë javë. Do të vendosin një pjan pikat ushqyse për qenë vendacak dhe për ata qenë që kanë lejen e avukut për të qenë lirë në qytet, jo për qenë që se kanë lejen. Do të këtë ka një farë regullë, një farë sistemi që të menagjohet kjo situatë dhe në të menagjohet përputhje me regullat që kërkohen. Sa e për këtë qenëve. Tek bujqësia, shikoni, unë ka marrë një shkresë me cilën më tepër përbohet politikë se sa fakte. Çështjet që regulohen me ligjë, ligjin e nërshën veç parlament, çështjet që regulohen me regulorët komunës, me aktet të mrenshme komunale, na si komunë mujna me ndru mi regulu këtë bashkë ose dhe ekzekutivimi propozu. Nuk mëndet për leje ndërtimore me i kërku komunës me nëshu ligjin për ndërtim kërkosh. Së mëndet me kërku qështje që nuk është ndaluar me pas komuna, por është kompetencë dhe përgjësi e ministrisë bujqësisë. Shkaktimi i domëve në bujqësi është fond i veçantë i nivelit qendror për domëve në bujqësi. Dhe ky fond edhe për domëve tjera që mund të vinë nga faktor tjerë, natyror e të tjerë, dhe nuk kanë komunat fondet veçantë. Këte mundësi të rishikimit buxhetit, nëse ka rishikim, komuna mund me bo. Por nuk mundet komuna me vullnet mirë do t'jemi të gjithë, që pse dikush propozon, hajde tash me kapë, me shkyat, legjat, buxhet edhe me bo cëpa cëpa, e me bo diçka tjetër në buxhet. Nuk bëhet buxheti ashtu. Buxheti aprovohet, ndërtohet. Na tash kemi fillu me diskutimet publike do t'i kemi këtë muaj për ndërtu kabin për vitin arshëm. Dhe kur ndërtohet një buxhet, nuk mund është i me leviza ato pas taj që shdush, pa vendimet asamblez dhe du të me ditë ku mi gjetë mjetet. Unë jam i lumtur që ne kemi menaxhu situatën me COVID, me dy vendimet asamblez, njëra 50.000 e tjera 154.000, pa e prej kas një investim kapital. Se kemi jek as një asfalt, as një rrug, as një tretuar, as një projekt se kemi jek që ka qeni aprumë budget. Po e kemi gjetë njetët dhe mundësit tjera bugjetore, prej subvencioneve, prej molla shërbimet të departamenteve, prej sistemeve të nërëshme, pa i dëmtu projekte. Prandaj, këtë du të me posë kujdes, që na nga vullneti për të bërë mirë, nuk mund të dëmtojmë dhe nuk mund të ndryshojmë bugjetin për çështjet të interesave të ngushta, për kushtime. Sepse unë ka marrë, nuk po flasë e gëzon vetëm për pyetjen e bujqësisë, po flasë edhe për një shkresë që ku marrë nga PDK-ja, me kërkesë që të ipet leja ndërtimore njerëzve me pagesën me rata, me 3-4 rata, me 2 rata. Ai që e merë leja ndërtimore një herë, ai është biznismen, ai më pare së tjepë, kur ato zdiqë që sankcionon, mi thonë bëmi mas 2 vjetë e pare për leja ndërtimore. Në dhe është mi me posë kujdesë që ligji për ndërtim nuk e jepat mundësi. Tek stadiumi Dobrojës, më mirë që për dëgjaj urimin, kisha kërku e këzonë të ju thush kolegëve të që ti të reqin akuzat kure këna pas një stadiumin Dobrojë. Mujmi të qetë, mi të dëshmu, janë do kolegë të këtë që na kanë pas akuzu që visë në Dobrojë po investojnë, a bile po bujnë a stadion Dobrojë, e sot për më mirë që po e urani, sepse menej që ai klub ka qenë krejt i dështuar, vetëm kër i marë unë kryetare, këmë riorganizu në 2014, në e këna njësë për në lyshe, kur ka qenë PDK-ja në pushtet, ato e ka pas shpartalu të talisht, dhe s'ka pas heq klub. Mashta se këtë ditë, për të bëjmë e dije. Përmësimin online, besoj drejtoresha është këtu, e arsimit dhe për shëndetësi, me nëjë është drejtoresha shëndetësisë mund të donë shërime. Faleminderit kryetar, vazhdojna me pyetje tjera, Lulzim Rustemi ka kërku fjallën, Mandejo ka në bashkimi edhe Leoni përshëndetë.
Faleminderit kryesues, përshëndetje për të gjithë. Më vjen mirë që jemi përfundimit pandemisë në Lipjan ka shkuar mjaft mirë. Ju uroj gjithë prekur nga pandemia shërim. Një falënderim i veçantë sigurisht për të gjithë ata që janë angazhuar maksimalisht që kjo pandemi të kalojë sa më lehtë dhe të jetë shërbim qytetarëve, edhe policisë Kosovës, edhe shërbimit mjekësor në Lipjan, edhe qytetarëve, edhe zyrtarëve të komunës dhe për ta ndihmuar që ta kalojmë sa më lehtë dhe të jenë në shërbim sa më të mirë të qytetarëve. Unë po ta kërkesën, po më qenë se këtu u elaboru edhe në pikën e parë kryetari, një raport ta kemi për gjithë kohën e pandemisë, një raport të shkruar, në mënyrë që ta dimë angazhimin e të gjithëve dhe shpërndarjen e fondeve dhe mjeteve pakove higjienike si është bënë në komunën e Lipjanit. Besoj që tashmë ngadalë po shpresoj të kthehemi normalitetit dhe në fund kësaj pandemie ta kemi një raport detaj me shkrim. Dhe e dyta, kam edhe një kërkesë me qenë se për shërbimet publike, e kam pasë po vazhdojnë në zgjerimi rrjetit kanalizimit në pjesën rreth lumit Janjevka, është një vit tjetër që po i shtohet vijës kanalizimit e cila ka lënë drejt në rrugën 4 kursi këtu të shkolla e mesme, besoj që është shumë e interes edhe një segment i kanalizimit që është për rreth lumit Janjevkës, për hekur udhës deri në rrugën 4 kursi këtu të shkolla e mesme, për arsye të ngulfatjes së kanalizimit gjatë vjeshtës dhe pranverës. Është vetëm një puset pran urës të Hekurulla, lumin Janjevka, e cila i përbin 4-5 vija të kanalizimit qytetit Lipjanit, dhe kjo vija e re që vjen, është mirë mu vazhdu në rrugë të Hekurullës, prej Hekurullës deri te rruga 4 kursi, një vijë tjetër dikon 200 ose 200 metra. Një vija e re e kanalizimit, njërë që vija e anës veriore të lumit Janjevka mos të kalojnë në pusetën e njëjtë tonës jugore e cila e bën bllokimin dhe pastaj uji kthehet në të gjitha familjet në Tulogje. Këto janë kërkesat e mia, faleminderit. Faleminderit Lëzim Bashkim Budakova, Amanda Ira Mesirici. Faleminderit Kryesues. Përshëndetje për të pranishmet, me gjithë se pytjet që e këmë pas me parashtru i thanë edhe kolegët para prak, për njënë pytje u mërë edhe për gjigje, si dhe më të qendët e ndë cak, mirë po pavashtër të sajnë në pëllegjaj ato që e këmë para pati parashtruj si pytje. Kam më gjithë një qështje cila ka të bëj me mbarvajtjën e mësimit të organizuar në formën online, sa ka mund të realizuar në komunën të kohës e pandemisë, si dhe është punuar në drejtim që të sigurohet fëmijëve të cilët nuk kanë mundur që të pajisin me laptop, telefon të mençur, apo pajisje të nevojshme për mësimin online. Edhe pyetja e dytë që është realisht për qendrat e ndacak për mbrojtjen e tyre, mirë po thani farfurme edhe për kryetarin e përgjigje, mirë po pyetja ime ka qenë kështu, cilë është trajtimi i qendrave ndacak gjatë kohës së pandemisë, a kemi numër të sakt të qendrave të cilët ende në qytete dhe fshatra, a në marë institucionet përgjese për trajtimin e kësaj dukurie, ku dihet se qenët e ndacak mund të janë barësës kërësor të përhapjes e virusve të ndryshme, si do mos tani, kur jemi duke përbalur me virusin COVID-19. Faleminderit. Faleminderit bashkim, Ramiz Qerici. Mas Ramizit, a ka tjerë përpytje? Albulin, false. Ngritet dhurë në bakë manalt. Përshëndetje për gjithë. Edhe unë i uroj klubit futbolistik Arbëria hymin në Super League. Kam pas kërku që ishë herët që a i stadion më regullu, por nuk është mirë baza politike me këshur klubet sportive, si që pëndodhë. E tha kryetari që e kanë dihmu këtë klub, po në anën tjetër, pse tjerë klube vetëm se është një kryetar që nuk onë parti me ta, nuk financohet. Është rasti KFU Lipjanit i cili ka shëndru emri në KFU Ulpiana 92. Kë Ulpiana 92 është emri i Ulpianës kërë është ndarë nga pushtusi dhe pikrisht kë klub është formu për të rujt vlerat e klubit futbolistik Ulpiana. Sepse që i kohë klubi që është Ulpiana 1926, e vazhdojnë historinë e slogës. Neve në kanë pas anashkalu, atë periudën nënvjeqare që ka më dhequnim, nuk është përmen kërkon, periudën kur jenë da prej slogës, nuk jenë përmen atë lojtaras njëherë,
fatkesisht tani komuna ju ndonë të gjithve mjetë, ndërsa për lojtarët tonë që të gjithë janë nga komuna Lipjanit, të janë 90%, janë djemë që i kaloj jashtë Ulpiana, që i kemi marë na nuk e gëzun të drejtën, si ushe e gëzun të tjertë. Edhe pse federata ne ka qitë ka 100 euro, ja punë për sielë, mbje ketë shumë, nërsa arbrisë edhe njëherë suksese. Dikush për jashtë e hojrin pandemisë, edhe dikush shërën shumë më mirë, na ja kemi po hojrin ma shumë, se këtu të mund s'kema asë një, ju rejshën dhe të gjithve. Oshte shqetsuse për qytetartë, një firmë autopolier, ka qenë edhe na për gazeta, mund o të më interesu, qka pëndodhë aty. Ka herë dhe e poshë se e kishit një firmë, autopolier, gjëja se këti kishë regullu. Mirë po, unë kam shku e kam vizitu ato gjatë punime, aty jenë prish do more që nuk o dashtë mu prish, nuk ka bon. Parkingjet që janë pronë publike e qytetare që banojnë aty, janë zonë me ta. Tjetra, është rëzikë se aty punuat me kemikalje. Nuk e di, a i kini dhe të drejt, a kolejaj me punu. Po, edhe një më interesën, ka e kumë vizhgu, kanë punu disa punëtor të firmes Edi, me majicat Edit, Edit që baptore. Unë e dyshoj që prapa kësoj janë njerës të politikës të Lipjanit. Oshtë dhe tjetra, ne kemi dhe një lokal ideja kafes. Ideja kafes e kemi dhe një lokal ajo pagun për mrenda metrë katror, si që është në dokumenta. A i ka fillu tash me zonë edhe Balkanin jashtë, ku aty i pengon njerësit se banesat që a ne kalojnë. Tash ka fillu edhe do drojmë në gjitë jashtë me dekorue, me ahu pomjen, jo me lonë, nëse dekoron, leta dekoron këtë palatin, jo vetëm pjesën ku është vetë. Nuk e di a ko leja i person, apo s'ko. Dije që edhe a i është militant i kse politike. Është bërë shumë lafe, shumë i kam dëgju edhe partin tjetër në opozit, pako e emergjente me vlerë 30.000 euro. Thonë se ju ka dhonë një familjarit të drejtorit të prokurimit, Adem Duriqit. Gjëja se ko ka bagjanak i vlau ti. A thë nuk aplikoj asë një firë me Lipjanit të cilat e di që shumë pako i ka dhonë falas. Për që e ka bo këtë punë, mund kujtohet edhe para në rritën dërti e tërku ju ka dhonë që kjo e jim firmes të pëdëjeves, për të drejtor e ka kushzu me a morë mikin e vetë në punë. Plus, janë kohë shkru me kontratë që punojnë tre veta, asë njëherë s'kanë punu tre vetë, kanë punu gjithë mund vetëm ka dhënë, rroga tret o shku në gjepa të tynë. Po më interesën edhe banesat sociale që thamë mja kome qenë rëndite, musë një pagu, këto nuk është, nuk dulë, po shpresoj që nuk do t'i harroni. Shumë falënderit. Falënderit, Ramez, Albulina Kelmende. Albulina Sko. Përshëndetje për gjithë. Unë jam shumë e lumtur që për ju shosët të shëndetshëm edhe që me një farë mënyre e kemi kalu Covidin, pretendohet që jemi ka fundi edhe kjo është një lajmë i mirë. Me këtë rast, unë në fakt e pata një keq kuptim këtu se mendova që po diskutojmë për Covidin, mirë po për shosë që janë nisën me u konsumu ajo pika qështjeve parlamentare, me që është ashtu, atëherë letë jetë dhe me thonë ashtu po filloj me qështjit parlamentare. Por, normalisht gjithë shka në këtë kohë ndër lidhet me virusin, me pandemin globale COVID-19, unë në fakt kisha dasht me boni falenderim këto për të gjithë qytetarët e Lipjanit, të cilët në këtë kohë pandemie, mendoj që kanë tregu një vetëdije të jashtëzakonshme, sa i përket respektimit të masave të IKSHKP-s dhe Ministrisë Shëndetësisë, rekomandimeve të IKSHKP-s dhe masave të ka pas jashtëzakonisht pak qytetarë në për Lipjan, edhe atër kër ne e kishëm orarin e qarkullimit kër dilnim, sepse si që është thënë edhe më herët jo nga onë, por nga shumë ekspert tjerë, frika nuk është për vetën, por është për të tjere, dhe më për solidaritetin dhe vedijen e tyre të madhe. Pandemia globale këqia të saj, unë po konsideraj që
Në fakt, përja gjenë një të mirë, na ka pru në bankat shkollore të gjithve këto, pas shumë viteve, jemi në shkollën Gjimnazi Ulpiana Ripjan, një shkollë e cila numëran 1500 nxënës. Unë kisha dash që kisha, ju kisha ftu në fakt që masi që të përfundon kjo seancë, që a hedhni në sy, si ekzekutiv, si legislativ, edhe të shikoni pak klaset, të shikoni pak koridoret. Këto janë kushtet ku 1500 nxënës mbajnë mësim në baza ditore, edhe nuk janë shumë të favorshme në fakt. Ne kemi diskutuar edhe më herët punën e kësaj shkolle edhe e dim qysh u bën ndërtimi me çfarë kvaliteti. Mirë po mendoj që komuna Lipjan ka ardhur koha që ekzekutivi të shihni nëse keni me pranu ftesën tem edhe keni më bindë për atë që po ju them. Kur jemi të shkolla, unë kisha dash ta bëj një vetëm simdhënësit e komunës së Lipjanit, e sidomos për ata të cilët në këtë kohë pandemie u adaptuan në masat e jashtëzakonshme, sepse pandemia globale COVID-19 dhe kjo gjendje është diçka e re, e pa precedent, në kuadër të së cilës e kemi pasur vështirë të adaptohemi dhe të mësohemi të gjithë. Unë po mendoj që edhe është fjala edhe për ekzekutivin, edhe për neve si legislativ, për të gjithë qytetarët të komunës së Lipjanit, por më së shumti për mësimdhënësit. Mendoj që pyetjeve të cilat do t'ju përgjigjë drejtoresha e arsimit për mbarvajtjen e procesit mësimor online në komunën e Lipjanit, unë do t'ja kisha shtu veç një falendrim për kolegët e me të kësaj shkollet të cilat dikonde në numër 96% ju kanë përgjigjur thirrjes për mbajtje të mësimit online. Disa prej tyre i kanë te kalu edhe sfidat e moshës, sfidat teknologjike të cilat fatkeqësisht shumica e profesorve i kanë, mirë po vullneti dhe solidariteti ka qenë aq i madh dhe unë mendoj që është bërë një punë e jashtëzakonshme, po flas për kolegët e mi, për qërtë mendoj edhe çështja të cilën dua ta kërkoj nga në drejtoresha e arsimit është një raport të cilin unë mendoj që do na sjell në seancën e ardhshme të kuvendit komunal për të gjithë për punën që është bërë në mësimin online, një raport të detajuar me që ne siç e dim akoma nuk ka përfunduar viti shkollor për nxënësit e shkollave të mesme dhe fillore, ka përfunduar vetëm për maturantët. Domethënë unë mendoj që drejtoresha duhet të ta sjellë një raport detajuar me drejtoret e shkollave, me na tregu sepse me të vërtetë fatkeqësisht kemi ata që megjithatë ka pasur mësimdhënës të tillë që nuk e kanë përdorur asnjë platformë për të kryer detyrën e tyre për të cilën vazhdojnë të paguhen nga taksat e qytetarëve të komunës së Lipjanit dhe Republikës së Kosovës. Çështja tjetër që po duam të ngrit ka të bëjë me drejtorat tona për ÇMF-n e Shalës, më falni nëse nuk i them mirë. Aty ka pas ankesa të qytetarëve të cilët thonë që mas orës 17 në fakt, uar këto në për gazetat, mirë po në kësha dashë drejtoresha e shëndetësisë të na japë një mendim të saj, rrëth kësaj, çështjeje, sepse nuk është pak, është një ÇMF e cila imbulon, do më thonë, 7-8 fshatë randaj. Kjo, do më thonë, është e gjitha që unë e kam për sot, edhe njëherë, ju falenderoj për vëmendjen, edhe po e përsëris ftesën time për ta shiku shkollën. Faleminderit shumë. Faleminderit Albulin. Urdhëno kryetar. Faleminderit kryesues, po pajtona me Albulinën, mirë që kërkoj të vizitohet shkolla, unë kam dashur takimin e kaluar me kërku, për me po marifetet e skalurës u shembëli tipik. Shembëli tipik u qilë një dyrë të klasëve këshërë një qëfar punë është bo. Dhe kështu e keni kuda ku ka prekë në atë ko. Punisëm për politikës dhe sportit. Po, inderum, i kam premtuar brisë, mbështetjen 2014 e kam bë, i kam përpremtuar bris në fushatën e dytë, moni mi gjithë videot në YouTube, që ka me hinë Superligë dhe ka hinë Superligë. Po e thamë publikisht, moni mi gjithë në YouTube, fare nuk njëm keqë që kam deklaru që do të mbështes Arbrin, do të mbështes
Ulpionën e Lipionit do të mbështes Minatorin e Magurës. Janë klube me tradit, me përvoja faxhate, dhe gjithë na e dim cilat janë të klube, cilat kanë, janë kriju dje, par dje, par shtidje. Për atë arsye është nisë një stadion Magurës, sepse është ai klub që sa vite. Për atë arsye është nisë Dobronjë, sepse është ai klub, edhe gjithë Dobronja e dojnë kështu si që e dojnë futbolin. Nuk është nisë stadion asë në të rinë, e asë ndonjë fshat tjetër ku nuk ka pos klub funksional. Klub funksional kanë pos këta që janë i stadionët. E kemi gjetë Lipionin pas një stadion, janë bo tre. E kemi gjetë pas një fush dvogël sportive, janë bo 32. E kemi gjetë pas një sol sportive, dy i kemi gjetë në Renoja, njërë në Shale, tjetë në Lugazi, i kemi ndërtu, sën jetë gatshme, sot funksionojnë 6 sola sportive. Këtu ku jemi, ata që punën në arseme, dini mirë, qëfar sola sportive keni trashigu. Dikush ja ka dhonë porët ati, dikush ka punu për to. Prandaj, jemi koherent edhe me të kalurën dhe ta sheni ndryshimin e mandë që ka ndodhë i fjallë. Shijet një tretorë, dikush e pas karzu atje, edhe nuk shijet objekti 8 katë para shkollës të komunitetit sërbë, pari e ndërtimore. Nuk shijet objekti 8 katë para selis aktualet për dëkës, objekti 8 katë pari e ndërtimore, nuk shijet. Nuk shijet aja gropa atë, po shijet një tretori dikuj atje. E nuk shijet një x e x, objekte 8 kaqën, a di pse ndërtu? Veç mi avë morë punën me shti kanalizimin e ujtë, boba i kryetorit aktual për dykës BH Kom. Ishtë drejtori inspektoratit. Dhe jo e shenjë një tretore, bë një kiamet atë. Po më nëni që keni mi harrua të sene, dikosh, ko mi harru pople të sene? Jo, sepse të një bo pengese infrastrukturës e të objekte. Dhe janë të kohës kur është menagju për juve. Prandaj, unë jam përpjek me rujt klimën edhe atmosferën në mrena. Mos me ndohet ambientin politik, sepse jeta është ma e gjatë se sa një mandati ime ose juje. Por të provoni me hell hi syve si që thuhet, duke akuzu të tjerë të mbulu të kalurën e ju, jo. Nuk ja vlejaj. Do ta kenë klubet që i përmena dhe klubet tjera në bështetën time. Dhe da ketë gjdo klub sportiv në bështetën time, në mandatin tim, që meriton dhe që, ka tradite që ka qëllim sportin, klubet që kanë qëllim, gjepat e vetë nuk kam ndihmu, heqkur. Jëmë të folë publikisht. Gjdo klub privat, që ka pretendim dhe synim, zhvatjen e lekve nuk kam ndihmu. Nuk kam me ndihmu. Klube që qytetarët i financojnë dhe ndojnë nga kafshata vet ka 2 euro në mujt. Se cila familje ndobrojnë nga 2 euro në mujt i e për atë klub. Dhe one kam për detyrim aty në familje me ndojnë ndim. Jo. Pako e... Po si nuk ju vje keq. Ademi është të e ly pa qik halosën për gjona nuk përdi ku e ka. Dëritori përgurimit për interesën ku e ka qikë që përpunaj, këse s'pedim ku e ka qikë. Bili bëdhë ma se kam jashtë martesor, dikon, se si di ku është e qikë. Qkullin komunikat, vojza, dëritorit, përgurimit, përnën, cila vojzë? A ka emre, a ka mbi emre, kuna? Qysh mundi më mëron në nivel të shpifjeve, ka që tullë ta? Më mërë me sene tila pa e ditë hisë, pa posë lidhje ke punë me tonë. Mërë bënë e krasimin e qmimeve të artikove u shqimorë që i keni të publikumë në website dhe të artikove u shqimorë të publikurat komunav tjera. Bënë e një krasim të. Shkone e bënë e krasimin e 3D-deve, e cila këty ka posë bëj me 3D dhe nuk është ndo veç e veç përse cilin produkt me nga 25 cent, po të trijat bashkë kanë bëjë 49 cent. E qitni me komunat tjera me një produkt dhe provoni me mashtru publikon. Unë jam dëfuar publikisht, është duke u registru edhe një tube, dhe unë e them, nuk kini nevoj, jo njëherë, po katë silni, bashkë me ju eftoj, prokurorin, hetusin, gjdo organ inteligencës, letë meret me këto shkelje nëse kanë ndodhë. Sepse e ma interesum se ju mos me lejo me ndodhë, por
jo me bo shpifje, jo me lu nërbrez, sepse nuk i takon nivellit ton intelektual me lukshtë. Ti thush njerit e ki një vajzë, pa e posë hish vajzën, atë e vishë nëse dini ju diçka, për i me nëse dini që ka në i vajzë ashtë. Nëse ka posë shkelje, unë nëftoj edhe sot, bashkë me juve, kush do rrët hetoj dhe rrët mere, sepse ne nuk e bojmë jashtë zyrtarës dhe jashtë transparentës, për këto janë të publikura. Për masat në shkolla, besoj do të flasim edhe në raportin e punës, Albulena ngriti nevojën e shikimit mundësive për investime shtesë në mirëmbajtje, sigurisht shkollave, besoj do të diskutojmë të kërë raportin, ndërkaq për mësimin online dhe për situatën aktuali me mësimin online, besoj që drejtoresha Elmoze do të sqaroj tash. Faleminderit. Faleminderit, kryetar. Drejtoresha e arsimit, Elmoze Behluli, se speshë për shkak pozicionit. Faleminderit kryesus, përshëndetje, kryetar i nderuar, të nderuar antar të kuvendit, të nderuar nën kryetar, të nderuar asambles dhe asambleiste, po ashtu të nderuar dhe drejtor dhe drejtoresha të shkolla, të nderuar dhe drejtor dhe drejtoresha të shkollave. Falni, të drejtorive përkohëse. Sa i përket pyetjeve të Albulenës dhe Bisli Shkelzenit, unë edhe ashtu kam planifikuar të bëj një raport për gjithshëm, për juve që ta prezantoj sot në kuvend. Sa i përket mësimit online, me të vërtet ka qenë një sfidë e madhe për neve, si komunë, por edhe për gjithë Kosovën. Sepse nuk kemi pasur mësim dhënës të trajnuar në lidhje me këto platformat të ndryshme që tasht i kemi praktiku. Unë do të alexoj, nuk do t'ju marrë shumë ku, do të alexoj si shkurt raportin për arsye se e di që të gjithë jeni të interesuar, ta ndëgjoni se qëfar ka bo drejtorati arsimit gjatë kohës e pandemis COVID-19. Pra, në komunën e Lipionit, mësimi online distancë është zhvilluar në të gjitha nivellet 0-9 dhe 10-12. Krahas lëndëve mësimore që janë transmetuar në RTK, mësimi është zhvilluar edhe në lëndë tjera. Mësimdhënësit nuk janë kufizuar vetëm në ato lëndë që janë transmetuar në radio-televizionin e Kosovës, por kam përfshirë edhe mësimet në lëndët e tjera. Mësimdhënësit gjatë mbajtjes së mësimit online, distancë, kam përdorur platformat të ndryshme, si që është Zoom, me Viber, shumica mësimdhënësve të cilët kanë qenë në moshë të shtyër, ose kanë qenë para pensionit, ne jemi munduar të mirë kuptojmë për arsye se nuk kam punu me pajisje teknologjike asë njëherë, kështu që jemi mundu që ti mirë kuptojmë që mos t'i shtymë ata që me dëvërtit mundohëm këtë mosh ka të shtyme që me mësu platformat e ndryshme. Ju kemi thënë që ata munden me punu si pas Viberit, por leta përcjellin edhe mësimin online, let konsultohen me nëzënsit, dhe tyrat let javë kontrollojnë pastaj ata që mos milon nëzënsat, nëzënësit me mbet pasiv gjatë kësaj kohë pandemie. Pra, kanë qenë format të ndryshme elektronike në të cilat nuk cilat kanë rezultuar të jenë të sukseshme në mësim dhënje dhe në mësim dhënje. Në mbajtjen e mësimit online, distancë, ka pasur edhe mësim dhënës që nuk janë angazhuar me nëzënës dhe nuk kanë mbajtur mësim. Do të thotë ajo që e thash ma herët, kanë qenë mësim dhënësit të shtyrë në moshë. Po ashtu është përgatitur edhe një raport i shkurt në lidhje
nivellet e mësimit 09 dhe 10-12, numrin nxënësve të cilët janë angazhuar. Kemi marrë një numër të përqellshëm, nivel komunës, është 8539, të cilët kanë qenë të angazhuar në mësimin online distancë, ndërsa numri nxënësve të cilët nuk janë angazhuar, ka qenë 963 nxënës, numri i mësimdhënësve të cilët janë angazhuar, ka qenë 751 mësimdhënës, numri i mësimdhënësve të cilët nuk janë angazhuar, ka qenë 10. Pra, numri orëve të mbajtura ka qenë 38.694 orë mësimore. Sa i përket klasëve 10-12, numri i nxënësve ka qenë 2500. Ndërsa, ata që nuk janë angazhuar ka qenë 85 nxënës. Numri i mësimdhënësve që kanë angazhuar ka qenë 179 mësimdhënës. Do të thotë që të gjithë mësimdhënësit në shkollat e mesme të larta kanë qenë të angazhuar me mësimin online në distancë. Tek nivellet fillore në distancë, tek nivellet fillore në disa shkolla nuk janë bajtur disa lëndë, të cilat edhe mësimdhënësit janë arsyetuar, si për shembull edukata fizike, muzika dhe mësimi zgjedhor. Dhe të thotë, po ka pas edhe në disa shkolla që i kanë bajt, po flasë si në përgjithësi, shumica prej tyre këto lëndë nuk kanë mujt me i mbajt. Me të vërtit, soj përket mungesës së pajisjeve, po më duket edhe një pytje ma herët e keni bërë, kemi pas mungesë mjaftë ma dhe kuptohet se kemë familje që ka nevoj për ndima dhe je falenderojmë kryetarin e komunës që me të vërtit është munduar që ti t'ju ndihmoj të gjitha këtyre familjeve, por edhe ne si DKA, kemi pas mbështetjen nga donatorë të ndryshëm, po ashtu edhe shkolla Ismailuma, drejtori i shkollës Ismailuma, drejton Sadiku, me këshillin e prindërve, ka marrë iniciativë që të grumbulloj kompjuter, laptop, telefonat menqur, çka do që shprehin dëshirë njerëzit që me ndihmuan lidhje me këto, edhe ka qenë shumë mirë, me të vërtit mu nuk e kom besu që kanë mu bëhat shumë, kanë qenë për afërsi kompjuter, laptop, telefonat. Dhe ju kemi ndihmu dhe ju kemi da familjeve që, ose fëmijëve që me të vërtit ka nevoj për ato pajisje teknologjike. Po ashtu kemi marur edhe një donacion nga Elkos, edhe ata kanë qenë 17 laptop, të cilët edhe ata i kemi shpërndo të komunitet. So i përket mësimit online, unë e kam nxjerrë edhe një përqindje, nivelli 09 ka qenë 89.86% që e kanë ndjekur mësimin online. Ndërsa, ata që nuk e kanë ndjekur mësimin online ka qenë 10.13%. Nivelli 10-12, 96.8% e kanë ndjekur mësimin online, ndërsa 3.19% nuk e kanë ndjekur mësimin online në distancë. Si që thashë edhe ma herët, për mu, si drejtoreshe të KOS, thashë në pozitën ti me tre, ka qenë këgjofështirë se komendu se qysh kena me vepru, qka kemi me bona si DKA në këtë kohë pandemie, kur asë nuk kemi pas trajnime të mësimdhënësve për këto platformat e ndryshme. Kështu, unë jam shumë e kënaqur me një falënderim i veçantë është për prindërit se kam përkushtu atë shumë mësimit online sa që nuk e kam besu që kam e qenë këtë mënyrë. Unë e veç ju e më falenderuës gjithë atyre që me të vërtit kanë kontribu, si për pajisje teknologjike, si për mësimin online, që ju në mundu me bo platforma ndryshme dhe me punu me nxënës, kështu që komuna jonë, për mendimin tem, ka qenë
nivelin më të lartin, për arsye se kam bisedu edhe me drejtor të DFK-ave të komunave tjera, ata kanë shku në mënyrë ative me nxënës dhe i kanë kontrollu detyrat, por komuna jonë ka jep maksimumin, kështu që unë jam shumë falenderues për gjithë ata që kanë kontribu në lidhje timin online distancë dhe për ndihmat e tyre që i kanë dhënë për pajisje teknologjike. Ju faleminderit. Faleminderit shumë drejtoreshë Lavrove dhe një informacion në raport. Drejtoresha e shëndetësisë nuk pesha Merita Bytyçi, nëse shkurtimisht lutna se po zgjatet. Vetëm për pyetjet që ke pas. Faleminderit shumë. Përshëndetje për gjithë, përshëndetje kryetar. Të mos dashmë ju marr kohë, thonë edhe këto, po unë edhe pse shumicën, me qësi janë përgjese tash e departamentit e shëndetësis, edhe pse shumicën vëshi përmene kryetare, dhe me thonë zhvillimet gjatë pandemis, unë e desha t'ju kujtoj edhe si informato se si lajmë që na me masat dhe shëndetësis dhe rekomandimet e institutit kemi fillu qysh prej fundit të shkurtit, konkretisht me 27 shkurt. Prej ka qenë edhe dita nëse më kujtohet kuvendit të fundit shkurtit, apo? Kur na qatë prej asa dite veç kemi fillu me masat, kemi pas izolu edhe objektin, mandej kemi pajisur edhe stafin me pajisje mjekësore, mirë po sigurisht që kjo ka mbetur në i shumë dëmëtion për të mos shkaktuar panikë dhe të mos bërë alarm para prak për një gjë që ende nuk e njef shimirë. Më vjen shumë mirë që po takohemi prapë edhe po takohemi shëndoshe mirë, mendoj që i shpresoj të jemi edhe me familje të juaja. Unë jam se përket menaxhimit të situatës së pandemisë, jam shumë mirë, muj me them që jam shumë krenare me stafin, dhe me thonë fillimisht, po gjithmonë të mos janë në shkarta komunale, ma ndej shërbimit policor, aeroportit, që këtu kërëtari, edhe në këmë përgatit, po në fondë sigurisht ka me finalizu dhe si kam së cilën me datat shërbime. Drejtëresh, më falë, vishë për pyqet që i pate, raportin seancën tjetër sigurisht kërë përfundon pandemija. Vishë për pyqet që të parashtu. Pytja parë ishte prej së spenja, është fjala për mungesën e reagensve për aparatin që e ma të glikemin për organizata zvisrana që është për momentin kryesi që i ka ra në kohë në pandemis nuk ka funksionu. Ne nuk kemi mujtë me marë reagensa për shak se nuk na i ka suficient pa e marë shërbime për glikemin. Ne jemi kujdesin të që me fëdhe, a me fët të dërgojmë aparatin për glukometer, edhe kështu që nuk kam betë asë një pacient për e marë shërbimin glikemi. Ne sigurisht që nuk do të presim në të ardhmen, të furnizome vetëm prea që hës, do të tentojmë edhe vetë i marim reagensat, mirë po për momentin është kjo. Mirë po edhe pse nuk ka qenë në funksion, ta kini me dhjet që asë një pacient nuk ka ngellur pa e marë shërbimin kryesisht për këtë për glikemin, sepse kemi pasë glukometrat, ndërsa në QKMF ka punu laboratori për raste emergjente, këtë raste dhe glikemia sigurisht që kërë kanë rësu punëtorët shëndetësorë. Në pytjën e dytë, është fjalla për një shkrim në një portal, që onë me thonë drejten, veç e kom dëgju se në kështu nuk e kom lezu, sa i përket punës në shalë, po dhe në të gjitha që me fëtë, edhe a me fëtë, asë njëherë nuk ka pas munges profesionizve, qoftë mjek apo infirmjer, edhe mui me thonë me të drejtë që nuk është të vërtit që bojnë shalë, nuk kemi pas asë një ankes të lëtë, të kom dëgju vësh për dikuj tjetër që e ka qitë në portal, për ndryshe me fillim e dinit që të cilët e kanë sabotuar punën, e kanë marë edhe ndëshkimin. Mirë po nëjë nuk kemi pas thirje që është që më fëja mbyllë dhe nuk pujipët shërbime. Përveç tjerave, është tanë që nuk pujipët dhe shërbim cilësor. Ne jemi, që më fëja është e pajisur edhe me laboratorin, është e pajisur, ne jemi mundur që të marëm aparatet shumë a shpejt
nështë edhe veti këmë bërë presion kompanisë kontraktuse për furnizimin e pajisëve mjekësore, në të cilat kanë qenë aparatet oksigjinit, që i kemi konsideru shumë domosdoshme që të periudën e pandemisë, sigurisht që pritjet e tona kanë qenë shumë matë këqija për virusin, mirë po fatë mirësisht nuk në doli aja që e mendum, por na e kemi mendu matë keqën të mundshme, edhe kemi vendosë e kemi dërgu dhe aparatet për oksigjen, lemo sa në tjera bazike, por ne është edhe doktorisha e këzona, sigurisht edhe kjo nuk unë i mirë ndoshta me këtë lojmen, ma shumë mësme, po të qëjë ma shumë. Falinderit, ka kërku fjallën me rendi lutëm, Ganimetja, Lumëturia, Egzona dhe Leoni. Përshëndetje, në shtasë është të tepër dhe onë t'ju thamë se edhe mu pun vje mirë që jemi taku dhe u takofshme edhe hirav tjera. Gjithashtu dhe lavdroj punën e shumë menagjerve në qatë kësoj pandemije që kanë menagjë shumë mirë dhe njërë të shkëllqyshme. Nuk e po të ndërmend të flasë, po me që ra fjalla Albulena po të nëcej, që ka është full për mes medjave, atëherë deshta të kyqen pak rrëdhë kësoj teme. Kyqen pak rrëdhë kësoj teme. Kryetar, drejtoresh, drejtori ekonomisë i financa është një nevoj shtu parsore me ajo triv, shol, krejmer, risinovc, me që diametralisht është shumë largë Lipionit, kur kanë rastë urgjente dhe eftojnë urgjensën e Lipionit, me të vërtet urgjensa e Lipionit për dy orë paralizohet. Edhe kështu që është mirë një filial, apo një pikë, që shme tha e një antoambulante tjetë edhe në shol apo krymir, dhe kur të kanë rastë urgjente e kanë ambulantën e vetë. Shqyrë zotit kemi staf bol, nuk ka nevoj stafit shtuhet, po vetëm një autoambulant është urgjent, është parsore. Faleminderit. Faleminderit, Gane, Lumëturie, Bytyqi. Falënderit të nderuar kryesues, të nderuar të pranishëm, natyrisht nuk është kur shumë me i falënderu gjithë ata cilët gjatë kësaj pandemie kanë qenë në krye detyrës pa dallime. Por unë dua një falënderim veçantë për punëtorët shëndetësor të cilët fakt detyrës pa dallime. Por unë dua një falënderim veçantë për punëtorët shëndetësor të cilët fakt na kanë dëshmuar që janë heronjë jo vetëm këtyre ditëve, por gjatë gjithë periudhës sa ata punojnë, sepse me marë barën e mantelbardhit nuk është guxim çdo kujt. Dhe sulmet që bëhen ndaj tyre janë thjesht një shfryrje e akumulimit që bëhet për keqeverisjet e një pasnjëshme në një shfryrje e akumulimit që bëhet për keqeverisjet e një pasnjëshme në dhe mos investimet në shëndetësi. Drejtoreshave që përfundoj, por nëse ka mundësi mund një pytje, është një pytje që bojnë prindrit për rreth vaksinimit, e tim që është një vetë jo i zakonshëm, ka fillu vaksinimi për moshat parashkollore, mirë po nuk dihet se si do të menaxhohet puna e vaksinimit të klasëve të para dhe klasëve të nënta. Është mirë më na informu për shkak që zakonisht është bërë në shkolla kë vaksinimi i nxënësve, këtë vetë do të jetë ndryshe, dhe a ka ndonjë plan në drejtoria se si kanë me menaxhu, sepse vaksinimi është obligim institucional që do të më ofru fëmijëve, a ka ndonjë plan dhe si do të informoni prindrit për me kry këtë obligim shëndetësor. Faleminderit. Faleminderit, Lumëturie, Egzona, Bytyqi edhe Rames Qirici, në fund. Nëse s'ka tjerë. Faleminderit shumë kryesues për fjallën edhe njëherë. Sigurisht që onë e diri tash asë njëherë profesionin tim nuk e kom gatru me politikë. Po më vjen keq ajo që e tha shumë Albulena, ajo neve na ftoi, faleminderit për ftesën që me vizitu gjimnazin, edhe unë e kisha ftuar ato me ardhur
në shol në QMF, me nejt një 12 orë shmeneve dhe me pas e qëfar shërbime shëndetësore po ofruan atë. E para e punës nuk është e vërtet që janë anku qytetarët shumës, por është anku një aktivist i levizjes vetëvendosje, e cili nuk e di Albulina e ke po, a i as 12 orë nuk kanë shku, a e ka demantu lojmin. Edhe këtu e kam para vetës shkrimin e ti. Në qovë se më lejohet kryesus me ledzu 2-3 reshta. Shkrimin portal cilën e ka bo me datë 19 me titull politika shëndetësore ose shëndetësi politike, ka thonë kështu më lejani të qaroj për hirë të ndjeshmërisë që është jesë ngritur, tash qaroj se në asë një rast nuk kam akuzu stafin lokal të ambulancës në sholë, të cilën për hirë të se vërtetës janë të përgjatë shumë punën e tyre, por bi komunën e Lipjanit dhe të Drenosit, të cilat i jepin përparësi procedura formale në vend që të fokusohen të kenë trajtimin e pacientë cilët kërkojnë ndim në qendrën kryesore të mjekësisë familjare. Unë e këto pasi që jemi në një transmitim online edhe direkt, i kisha aftu gjithë organet kompetente që mu mirë me këtë çështje deri në fund. Për fatë mirë që në rajoni ka kamerat e sigurisë, edhe letë ndërgjëtsuë një herë për gjithmonë që të gjithë, po mbjen të ashtin mena jo shpreja famshme, do shtati me mund është me shkru, po pas taj në mund jek edhe penalisht në qovë nevoja për shpivje. Mbjen keq për këto fjallë që buj përmendi, nuk janë karakterit tim, absolut, mirë po si staf jemi shumë i prekur. Falinderit shumë. Falinderit, doktor Isha Akzon, Ramiz Qeriqi. Faleminderit kryesus. Dola vetëm një sqarim të shkurt rreth klubit Ulpiana 92. Kryetar bën me shkue ose që dikon dhe pyet ministrin për kaqse ku jemi të regjistruar edhe në federat. Është ojo që kryetar bën me shkue ose që dikon dhe pyet ministrin për kaqse ku jemi të regjistruar edhe në federat. Është ojo që sikur klube tjera. Vetë ke qenë edhe pjesë e Ulpianës, thashë edhe maheret, për hirë të punës që kanë bënë ish futbolistët e Ulpianës, maheret, është formu kë klub, për me i rujt vlerat e futbolistëve, me i rujt vlerat e Ulpianës të vërtet që ishte munat kohën kur ke qenë pjesë e ati klubi. Ndërsa, të i përket të kë prokurimi, nështë e ka thonë dikush tjetër, unë e thashë se dëshohet se është bagjanon kë i vlaut, ju voj e Adem Doriqit. Plus, e thash, hynin dokumenta, është kontrata që është me e ien kom, ajo mirëmbajtjen që e ban të parqev, është e thonën aty në kontratë që duhet me punu tre punëtor, asë njëherë tre punëtor s'kan punu. Kun që a i treti, kush i ka morë rrugën e që ati tretit. Falënderit shumë. Urdhën kryetarë, mandej, vazhdojmë. Afrimi dhe Albulina, po mandej. Arbërën më falë, në është të masme, kërë falje. Por njësë në piksoj të fumit që dhe Leoni, juftoj, bënë një delegacion për tre vetëve, minë herë dilin qëtetë, verifikon e i ko 3.4 a 4.5. Minë herë dilin, që tash, më spet njësë një minutë, hypë një tre vetë kërë që ka një vizitari. O shpifje, Leon, po vje kesh shpifje është. Publikisht më tëmë shpifje është. Dini këqërni, balë më me kësi tri sëd, para gjithë qytetarët të Lipjanit, nëse nuk i gjonë 3-4 punëtor që se fime qëtash. Unë një për një kjeri 3 vjeqë këni verifikoni. Masë falë një kështë, masë jemi një nivel pak ma ngritur. E para, e dyta, klubi, unë kam qenë pjesat i klubit, të edin, dhe ke qenë edhe ti pjesat, unë kam qenë pjesat i klubit, të edin, dhe ke qenë edhe ti pjesat i klubit gjatë dhe këllë heqë. Unë veç klubit gjatë dhe këllë heqë. Unë veç folja për moshën e klubeve. Kur është regjistru që këj klubi jëtë Luan bëne publike që të, i ka 2 vjetë si ka ma shumë, 2 ose 3, në është edhe 3. Po, të tjera të në që 30 vjetë Luan, nuk muna me barazu na minatorin arbëri në këtë tjetërën në këtë klub që formu dje par dje. Kështë të thash, dhe kështë të të themë dhe par, edhe më të utje. Letë këthejmë të disto që është e tjera. Pajtona plëtsisht me një kërkes edhe mërë mirë që dëgjova një kërkes të mirë për Ganës, auto ambulanca për shalqë.
edhe pajtona plotësisht Arbolen, edhe kërkoj me marrë i kujtu te edhe kush do për juve që në rishi kemë bugjetore shtim këtë punë. Juve që në rishi kemë bugjetore shtim këtë punë. Sepse është e nevojshme. Është e nevojshme për shkak të gjeografisë, për shkak të territorit. Gjeografisë, për shkak të territorit. Kërkesa për që me fëja në shalë me qenë 24 orë. Shikone, në mujna me bo politikë sot dëni. Pa e dini që do të thëtë me ushtu edhe dëmëtor punë që me fëtë shalës. Besoj e dini. Aja të rehesh me vetë vete edhe 4 mjek, edhe 12 infermier, edhe 2 vëzits, edhe aneksin për shërbimin e urgjensës do të me bo, ku dhe që shimbolon të gjithë këtë staf punën edhe dëmëtor plus në shalë. Në shalë nuk ka egzistu ma heret. Ta shë egzistën edhe vakcionimi, edhe laboratori, edhe stomatologu, edhe këshillimorja, edhe është u menejësi që ta akzona një ndër që me fëtë në është ta matë mirë të pionit. Unë e di që kur ideale së janë dhe të përkryme senet, dhe ka shumë nevoj për me investu e për me punu në gjitha shërbimet, jo vetëm në shalë edhe jo vetëm në shëndetësi, po dhe në arsim dhe në kulturën të natë. Ama jo breveç zë dhe jo veç me bo politikë, tash hajde e u shkretari më rria dhe të mu shumë me zonë ngosh që të punë, s'pe banë shalën më dhe gadime, se gadime më të mojë se shalëja janë, me më nërë me këshu kështë halë halë. Numëri pacientëve për një bujdet në shalë, unë e disa është, merë në shikone se edhe kje shkone, në në vujnë e majtë ordinonë të shelë, dikun ku për një ofdet, dy vetë nuk shkojnë kontrolë. Edhe këtë punë e di, nuk banë për shalë, po për tjerat. Tonë, është në teren. Jo vetëm se po dojmë e bo politikë. Kështu që keni parasysh, unë e mbështes idejnë shalja të ketë një autoambulancë, e besoj që duhet të 2-3 që më fëtjera në teren mi pajis me autoambulancë, në mjërë që kjo do të ketë konsekuenca gane, sepse ato autoambulancë dhe mi posë poku 2 shofer. Dhe duhet mi shti 2 njerëz në listën e pagave për shëndetësi. Numri i punëtorve shëndetësi është i kufizumë. Edhe këtu kur jenë të numri punëtorve, kom po një kritikë që pse hapë konkurs, po shqyqyr që hapë mëre, në në vend me i thirë njerëzit e shëndetësi që kanë diplomu, jenë të najtë pa punë, me thonë hajde urnonin kodë pandemis, organizonu bashkohën një mene në dihmona në këtë kodë pandemis, njerëzit me diploma por rinë rrugëve në shëndetësi, ju në kritikoni pse këni shpohë konkurs, pse pi mërëni. O, zotë, kush arë në vend punë, ka arë një djarë, pse këni shpohë konkurs, pse pi mërëni. O, zëtë, kush arë në vend punë? Ka arë një djallë për shales, sepse e koste ma ofrë, ka diplomu. Për nga, sepse e koste ma ofrë, ka diplomu. Për nga përvoja punës, më falë, për nga koha e diplomimit është ma heret, dhe një djallë tjetër i Slovisa, ka morë informacion, nuk ka arë kërkush, as djallë, as vajz, as ne pas mes e kërkuja të. Ka arë dhe këzonë, vje keqë për përmeni, përse kemi shyrë politikisht atë punës nuk shyrët. Del me komunikat, partia, thëtë, kanë shpallë konkurs në kohë pandemije, po shqyqyrë që është shpallë, në administratë me punu, me intervistu, me krya të punë, me morë dikon. Unë për që ditëm ka njerë me do veprime që janë kredin shproporcion me interesin publik. Tikë për i nëti nuk vepruhet. I me ta bërë që tek pakoj emergjente dy fjali. Me pasmarë në e firë me Lipionit, furnizimin me artikull shqimor, për shambull dhe të më falë Fadili këtë koka, po si shikribe të folë që shjala Fadilit, që shjala shtatë vlasnit. Që me drejtë kështë thome njerë, dhe pas morë një film tjetër, me morë një film e Fushkosovës, se ka morë, me morë një film, morë e këtës këshyret kjo punë, këshyret konkurenca, sistemi elektronik, aj që është më e lirë, aj që është më e lirë, e merë punën edhe musëm interesën, hiq i kuna është, e parti është. Sepse do firma janë në shpar parti është. Sepse do firma janë në zërë edhe me morë punë prej diku i këtë. Edhe me morë punë prej diku i këtë. Me ne e thënë një shite Imre Ahmeti. Je kombre me neve, dhe dje e kom për dy këtë qa, bo tash për merë punë të Imria. Hëri, bo, do firma të Lipionit. Me thënë një shite Imre Ahmeti. Je kombre me neve, dhe dje e kom për dy këtë qa, bo tash për merë punë të Imria. Hëri, bo, do firma të Lipionit. Hëri, bo, në nënën tjetër në akuzojnë njëve s'pep me firma vendore, po s'pileni me konkuru, sepse pjezojnë njëve s'pep me firma vendore, po s'pileni me konkuru,
sepse pi akuzoni si të shitura tek pushteti. Kjo është gabim bre? Kjo është gabim, keni mi humbë edhe ata dhe keni humbë, edhe ma haret dhe keni mi humbë halja ma shumë. Mos akuzoni njerëzit pse ashtë largë të bazanaki, bazanokit, bazanokit. Së të kjo është e vogël. Provoni me gjithë të meta në ligjë. Nëse shke ligjë apo aftarin kush do të qoftë. Lulje ngritin i tem të një rjedhjes kanalizimeve, që me drejtë, mora o besa lëllë për atë punë atje, është e vërtet, plësisht e drejtë, me ne që du të me gjithë një. Nëse 10 familje, 15 familje, 20 familje, e kanë lidhë, 20 familje, e kanë lidhë sistemin e ullogëve të shpijav në kanalizim. Për dini, qa është kjo? 10 familje me lidhë, kur ka reshet, më e si shpatë këto ditë, do mos dëshmërisht rjetin e kanalizimit fekal e prishe, dëmë tonë. Dhe kështu kam dohë. Na e kemë pak problem me një shpi, më shpi, me këshirë kush i ka lidhë u lokë të shpijave, a i thoni kështu u lokë edhe jo, qynga të shpijave, në kanalizim. Ka plët familje, si dhe mos në lagjën e Aklapit, në lagjën e Konjuit, që e kanë ndërtu shpinë e re dhe i kanë lidhë rjetin e ujrave të shijut në kanalizimin fekal. Dhe kjo është problemi. Me gjitha te, aje do të mu lidhë deri në këtë rjetin ka poshtë, në këtyre ditve ke eliminu një defekt atje, kemi eliminu një defekt që ka qeni trashiguar dhe me vështërsi është identifiku problemit e kë lumi Anjevka. Nuk, nështë e arrova dhe dike, menej që drejtoreshët e resoreve për kac u përgjegjen për pyetjet e ngritura. Faleminderit kryesues. Faleminderit kryetar. I kemi edhe dy pjesa që janë për pyetje dhe për përmbyllje me afrimi, afrimi iftari dhe Albulena. A mes që tri herë mjafton. Por drejtori, shurza mos. Tër shkurt, edhe rivaksinime, sikurse po mënoj sikur këtë maherët që e fillojmë, do me thonë, kur të na jep leje Instituti i Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Ai ka urdhru me pezullu në kone pandemis, na ka urdhru prap me rifillu që ka pas në bashkëpunim me UNICEF-in, edhe ta shpresëm dritën e shile prap për institutit. Edhe sigurisht që ka më kanë informacione, ka me përcjellë edhe faqën zyrtare të komunës, edhe mendoj që kanë më informu gjithë. Faleminderit. Faleminderit drejtoresh Afrim. Afrimi dhe Albulena dhe përmbyllur. Pra mes tri herë ke fol. Ani në fund edhe mas Albulenës. Përshëndetje për gjithë. Dëshiroj edhe shpresoj që jo dhe familjet e juve ti kalojmë ma me lehtësi edhe këto ditë të kësaj pandemijes. Unë e kryesu se mendova që pëndohet kjo pjesa e pyetjeve nga aja që paraqitë rezumen kryetari rreth kësoj pandemisë dhe kërkoj në folje që u lejmërova me vënësë për fjole. Gjitha masat të cilat janë ndërmarë rreth pandemisë që ka përfshi globin, një qëllim e kanë pasë, që të shpëtojnë sa më shumë jetë njerëzve. Edhe pyetja jem, për mësë me zgjasin e shtatë gjatë shumë, në ndërlidhët rrëth rrugës Lipjan-Banull, për cilën shpesherë jenë ngritë kërkesa që aja rrugë ka qenë në gjendje shumë të fështirë. Nështë është bon, mirë edhe pse e kemi pas njoftimin që aja i ka taku nivellit qendrore, nuk nivellit lokal, po faktikisht së po thëmë presionet, po faktikisht kërkesat nda shtadhe të kretorit në nivellin qendror e kanë bon të mënshëm që të përfundan kjo rrugë dhe është bon mirë kretor që nështë të skepri nuk qeverive lokale ka pas qerive qendrore, ka pas mundësi të mos përfundohet asnjëherë. Po pyetja jam lidhet me faktin se
rreth këtij projekti ka qenë edhe rreth rrotullimi të udhkryqja të e që si pasoj e këtij udhkryqje të rrezikshëm na e din që shumë qytetarë të komunës Lipionit po dhe të Republikës Kosovës kanë humbë jetën. Kisha me pyt është në plan edhe në projekt që të përfundon edhe kjo fazë s'po kësë një informatë. Nëse posedon e se di që nuk është në kompetencën e ju. Faleminderit. Faleminderit, Afrem Albulena Kelmendi dhe Ramizi në fund. Faleminderit, Afrem Albulena Kelmendi dhe Ramizi në fund. Faleminderit kryesues. Atëherë prej kur unë jam këtë kuvendje dëshmitar që këtu shpeshherë janë ngrit broçkulla të kalibrit më të lartë edhe nuk e kam dëgju një aktivitet të tillë nga kolegët e mia asambleiste. Me gjitha të, pyetja jam ke shumë e qartë edhe nuk pat tendencë për me akuzu kërkon heq aqë më tej për stafin shëndetësor. Do me thonë, letë mos ke shkuptohemi, ose unë e kam në i farë mënyre të komunikimit të cilën nuk po kuptohna, nuk e di. Do me thonë, letë mos ke shkuptohemi, ose unë e kam në i farë mënyre të komunikimit të cilën nuk po kuptohna, nuk e di, është mirë me ma thonë. Mirë po, tendenca për me akuzu dikë, pa impliku emra, si që bëri dritoresha, jam shumë e çuditur për këtë punë, do me thonë, nuk ka nevoj të implikohen emra, nuk e kam me askën, informat ishte. Edhe tjetra, para se gjithash, të gjithim qytetar, me nevoja shëndetësore, me nevoja elementare, bazike, thelpsore, e masnej jemi aktivist politik. Por shpesoj që është shumë e lehtë për me kuptu. Nuk dënë shumë tru. Faleminderit. Faleminderit, Albulen, Ramiz, urna, shkurt, Ramiz. Shumë shkurt, faleminderit, kryesues. Kryetari, unë po ta fjalën për firmën e njën nga qyshoqja e Pudejevës. Firmën e njën nga qyshoqja e Pudejevës, para një vit e gjysë, kanë punu dy vetë, ju për qitash, për kohën e qitashtit, edhe kur mu se merë se dalë foli për inati apo politikisht, po fillë drejt edhe nga shpirti. Nuk e dija ke ditë që kërë ka marë që e punën, dë drejtorat që i ke pas, i kanë shti 2000 vetë, i ka pas kusht me shti meqët. Njëri ka qenë miki e adendoricit, njëni miki e setë sahitit. Njëni pëj tyne, është me gjyqë të ushty me qatë firmen, se nuk i ka pagu këtë punën. Njëni pëj tyne, është me gjyqë të ushty me qatë firmen, se nuk i ka pagu këtë punën sa ka punu. Edhe në gjyqë janë me qitë firmë. Dhe më dhe njëherë po thëmë, njëri ka qenë mik i drejtorit e setë sahitit, njëri ka qenë mik i qitinat drejtorit prokuroris. Nuk e bona me inati, dy vite, sa punëtor kanë punu, sa janë kontrat, ju sëtë. Faleminderit, urdhëna kryetar për fond dhe për kalim tani në renditës, për mbyllën këtë. Na para dy vite letrat mujna mi këqyrë, po së mujna mi këthy njerëzit në teren, me shpëmi pa janë të punu asë janë, që të probleme është që marët nuk ke kështu tash e sharua që po fletë për një ish periud, u mëne që nëse kanë punu me shtetyre një firmë private, kanë bo mirë, sepse kompania i fëton normalisht ata që punojnë edhe ata që kanë interes me punun, kompani private mund me punun tana kompanit private. Unë edhe sot për ju thonë publikisht, nëse ju kini njerë dhe familjar të juaj, qytetarë tonë të papunë, që dojnë me punun në kompanit private, jo vetëm në të kompani, po në gjitha kompanit neve në kërkojnë emrat të njerëzve që janë të interesu me shku me punu. Dhe në javë dhoma të emra, ta shu që është tjetra i pilqen, dikuja si pilqen, po unë për jodhëm publikisht. Gjdo qytetari joni që është i papun, e që pranën me shku me punu të kompanit private,
Ne disponojmë lista dhe varsesh kur na kërkojnë kompani të më shkovë, lajmë rafte që kjo firmë se pilip këtë do njerëz me punu. Kjo nuk o gjotë keqe, kjo është në shërbim qytetarve, prandaj gjotë keqe nuk shëtë. Lidhur me frem me rrugën Janjev Lipjan, po, unë du me falendru ministrin Abdilagjiku dhe zavens ministrin Arton Retkocerin që atë rrugë kanë renovu në tërsi, me qenë se nuk është në bugjet për mu zhëru dhe mu bo një rrugë. Qëfare kemi mëndu me bo, atëhere kemi shvizu rrasin që ajo të sanohet në tërsi si që shihet tash, në mënyrë që deri në futje në bugjet vitev tash, me ajo të fund tjetë rrugë e reguluar kështu si që është dhe menej që është bo mirë që është regulu në tërsi. Sigurisht që punimet jenë të vazhdua atje edhe me shenjat horizontale dhe vertikale dhe me zgjerim të bankinëma si quen të pjesë anësore atje, ndërka që rrëth rëtullimi ka fillu piketimi i rrëth rëtullimi, të është ka reduktuat projekti në paramet pronë komunale, pronë që nuk është krejt në shtetërorën, pronë që nuk është krejt në shtetërorën, po kalën edhe në private, dhe po përpiqemi mos me i prek shumë pronat private në mënyrë që të më shpronësimi në atë zonë nuk është përgjësie komunave, po është përgjësie nivellit qendrore ministrisë dhe qeverisë, dhe duke pas këtë situatën e pandemisë nuk kemi mujtë. Na e kemi shvizu rastin edhe gjatë ministrisë që të kryet aja rrugë, si që është kryu dhe rrëtrëtullimi, unë pres me fillu, nëse s'ka fillu dje par dje, unë pres me fillu sot ose nesër rrëtrëtullimi të ullë kryu që i banullës dhe definitivisht më përmbyllë edhe projekt atje. Kaqë. Faleminderit kryetar, faleminderit gjithëve për kontributin që e dhash. Sot e kom zgjati, kom lëmë pak ma shumë se ke edhe informata dhe nështë atë që si mi taku ku paku ma gjatë për shak Covidit. Sigurisht që pejmë lidit të ardhme, do të azbetojmë regulurën e punës me vetëm nga dy pyjtë ashtu si janë parafora, sepse po së të zgjatët shumë. Vazhdojmë e rend ditës, pika e por është aprovimi ekstrakteve nga mblidhja e 28, mblidhja 29 të urgjente e mbajtur në formë elektronikë dhe mblidhja e 30 e jashtë zakonshme e kuvend, dhe ka vrejtë dikush rrëth këtyre 3 ekstrakteve. Nëse s'ka po e qesë në votim kush është për ekstrakteve, nëmëroni votat. Okej, okay. Okej. Okay. A në është të shkri në arene ditës, tani? A dhe është për ekstrakta? Urdhë në, hajde. Për e që nuk shkruen dë vërtetat, është edhe ingjizimi prishet kur nuk i konvenon ndikon ato që e themi na. Mirë po, unë ju kësha lutë edhe këta tjerë se po onë, po mu pëmë pëngën e emni jemë pëse është shkruar qëriqin e e jo qëriqin. Shkrit për para, do të mi kontrolu dikosh, juve tjerëve, këtë jam kanë bëmë e në, unë s'po du ma bëmë qëriqin. Për para, edhe gënë se kanë bëmë. Unë po kërkoj vetëm për mbi emrin të emu për misu tjetër herë, e juve dhe t'ja bojnë dashë, e ndashë rrë, ndashë që shdojnë. Falem dhejrë. Falem dhejrë. Okej, për misu të ashtë të qëshekim, bi emrin të ashujna. Puna e nëgjizimit keni parasysh, seonca para kësaj dhe kjo është me veshtërsi po transmitohet për shkak të rjetit, dhe më njemi largë komunës, nuk është njëjtë sikur në sondë kuvendit. E qësë edhe njerë në votim, kush është për ekstrakteve, me bu përmirësimin dhe ramizin nëse është ndryshe. Numroni votat. Ramiz apo votat, dashpo, me përmirësim. Edhe një? Edhe një? Urdhënar ben? Edhe njerë se, dhe që kësha lutë deklaronu ma herët, ose le të zani para prakisht dhe i dini kush këmë i full. Falemderit, kryesus, nështë është po është problem me i pasë pak më hapë, të mbledhja 28 është të raporti shpenzime më janarë djetur, gabim teknik, është bëtë 2029, do të me qenë 2019. Okej, falemderit, përmirësohet. është bëtë 2029, do të me qenë 2019. Okej, falemderit,
përmirësohet. Edhe njëra që zbotim ekstraktet, kush është për? Krejtë, jam ishtë në mërëjtë sa jam prezent. 22 vota për, konstatoj se kalojnë këto ekstraktet. Unë e kërkoj një 5 minuta pauzë, edhe mandej vazhdoj me raportin e kryetarit. Kryetarit.
Zini vendet i lutëm. Ju kësha lutë pak ma shpeti zinë i vendet. Shpeti zinë i vendet. Se po fillojnë. Se po fillojnë. Nëse mundemi me vazhdu, jemi në pikën e dytë, trendi ditës, raporti vjetor, janar vjetor 2019, i punës e zyrës e kryetarit dhe drejtëratëve punës e zyrës e kryetarit dhe drejtëratëve komunale. Ja jap fjallën kryetarit komunës e Imri Ahmetit, mandej hapëm diskutimin. Faleminderit kryesues, të nderuar këshilltar, qytetar media resurs, të nderuar këshilltar, qytetar media, drejtor, nënkryetor, gjithë ju që jeni prezent. Përputhje me referendum, ti përmend disa nga çështjet që mendoj mund të cilësohen gjatë vitit 2019. Unë e di që tash del pak e pa kuptim pas kaq gjatë periudhe me diskutu për vitin e kaluar, sepse kanë ecur dinamika e punëve dhe aktiviteteve. Po me gjithë atët, disa prej tyre i keni të specifikura në departamentet përkatëse në raportin për mbledhës. Unë konsideroj që viti 2019 për komunën tonë është një vit i vazhdimit të përkushtimit dhe angazhimit në përputhje me anën ligjore në implementimin e objektivave qeverisjes komunale për transparencë dhe përmbushjen e standardeve me impakt në mirëqenien shtetarëve. Mendoj që leva kryesore angazhimit tonë ka qenë komunikimi i përhershëm me qytetarë, me subjekte dhe institucione vendore ndërkombëtare, që shënon bazën e ndërtimit dhe përforcimit performancës në menaxhimin e organeve komunore. Komuna Lipjanit, mos harrojmë, fillim vitit kaluar, është zgjedhur komuna e parë nga USAID-i në indeksin e konkurrueshmërisë të komunave për vitin 2019, e që pa dyshim paraqet një mirënjohje të rëndësishme të angazhimit dhe kontributeve të ekzekutivit, të administratës dhe gjithë qytetarëve të komunës tonë. Gjithashtu, komuna Lipjanit është rënditur në mesin e komunave me performancën më të lartë në raportin e performancës të komunave për vitin 2019 të publikuar nga Demos dhe më APL. Vlerësimet pozitive për avancimin dhe menaxhimin financiar, pusha të tjera, komuna Lipjanit është vlerësuar edhe nga organizata të tjera monitoruese ndërkombëtare vendore. Në vitin 2019, komuna Lipjanit është ndër komunat e para transparente sa i përket prokurimit në programin e USAID-it për komuna transparente, efektive dhe llogaridhënëse, si dhe nga Instituti Demokratik i Kosovës për vitin 2019. Padyshim që vlerësimet pozitive mbi lirshmërinë, dinamikën, përgjegjësitë dhe përmbushjen e synimeve me prioritet kanë determinuar rezultate pozitive për komunën tonë. Vlen theksohet që gjatë vitit 2019, komuna Lipjanit është binjakzuar me dy komunat të Italisë, Frascinito dhe Civito nga Italia.
Indikatorët e më të shumë janë treguar për rezultatet avancuara në realizimin e detyrave tanake të komunës në të gjitha kategoritë me theks të veçantë në kategorinë e tatimit në pronë. Buxheti miratuar i komunës Lipionit për detyrat tanake për vitin 2019 ka qenë 1.983.269 euro, ndërka që është realizuar 2.161.970.03 euro që ka një tej kalem të hyrave tanake në vlerë për 165.298.83 euro, ose shprehur në përqindje 8.33% më shumë se sa planifikimi buxhetor. Shpenzimi i buxhetit komunal për vitin 2019 ka qenë në vlerë 15.620.345.03 euro, ose shprehur në përqindje 92.44%. Pa dyshim që në aktivitetet tona objekt transparente e logaritancë. Kodër të objektivi, primatin e punës tonë e ka bashkëpunimi me qytetarë dhe me gjithë aktërt e partnerët potencial në vendimarje në realizimin e detyrave tanake, në shpenzimin e buxhetit për pushtetjen e investive, rritja e investimeve dhe cilësisë në arsim, rritja e cilësisë në shëndetësi, investimet në bujqësi, kunator dhe partner potencial ishte referencë e përshtatshme edhe në periudhën që lan pas. Padyshim rritja e efikasitetit në shërbimet publike kërkon për kushtim dhe vijim, në veçanti sfidë na mbetet furnizimi me ujë pishëm cilësor, shërbimet e ambientit dhe shërbimet e tjera publike. Investimet në rrugë, në trotuare, ndriçime publike, kanalizime ujqësielës, objekte fusha sportive, shkolla dhe ambiente shkollore, në lumen dhe hapësira gjerbruse, si dhe mirëmbajtja e tyre gjatë vitit 2019, padyshim përbëjnë pjesën kryesore të investimeve kapitale. Orientimin e zhvillimin e infrastrukturës duke vequar fillimin e punimeve në palesën e madhe sportive në Lipjan, në objektin e ri të administratës komunore në Lipjan, ndërtimin e dy tregjeve të reja moderne, ndërtimin e stadiumeve në Dobroj dhe stadiumit Magure, shtigjet e ezës në Lipjan dhe projekte të tjera shënojnë ndë projektet më madhore të vitit 2019. Rritja gritjes duke favorizuar gradualisht mirëmbajtjen investive, angazhimi ka qenë i përhershëm në krijimin e kushteve sa më të mira të zhvillimit të procesit. Gjatë vitit 2019 është filluar me projekte të reja mbi edukimin e fëmijërinë e hershme, si dhe projektin për përkrojen e adoleshentëve pas mësimit të rregullt. Infrastruktura e institucioneve të arsimit ka shënuar përmirësime të dukshme, me synim për rritjen e investimeve në infrastrukturë të nevojshme dhe janë materializuar projektet e granteve zhvillimore në nivelin ndërtimi i qerdhes të re, përfundimi shkollës në Rubovc me infrastrukturën e jashtme, shkollës në Slovi, përfundimi i ndërtimit shkollës Magure, renovimi i tërsishëm e po vazhdon edhe sot i shkollës të mesme profesionale Adem Glavica në Lipjan, renovimi i sallës në Krajin, renovimi i shkollës në Krojmer, renovimi i paraleleve të ndara në Gracë të re, në Marevc, në Dobroj të vogël, renovime dhe investime të tjera në infrastrukturën e mbrojtshme të jashtme, pothuaj se në shumicën e shkollave dhe paraluar është shtuar numri i linijave të transportit falas për nxënësve, si dhe ka filluar investimi në sistemin e kamerave në disa shkolla, me synim për të vazhduar në gjitha shkollat om, që edhe këtë vetë do të vazhdojmë. Një pjesë e këtyre investimeve të infrastrukturës të disa shkollave është implementuar në partneritet me fondet e bankës botërore. Sa e përket shëndetësisë, është vërejt një rritje cilësisë në ofrimin e shërbime në QKMF dhe janë krijuar hapësira dhe kushtet më të mira për trajtimin e pacientëve. Gjatë vitit 2019 është filluar me kujdesin paliativ, siç e dim, ky shërbim mjekësor ofron shërbimet mjekësore në shtëpi për pacientët me gjendje trond shëndetësore. Në vitin 2019 është filluar edhe shtrirja rrjetit dhe funksionalizimi i sistemit informativ shëndetësor që quhet SISH në gjitha institucionet e kujdesit parësor shëndetësor. Është investuimi maternitetit, sistemi regjistrimit hyrjeve daljeve, pa isja edhe me dy automata, pa dashtë të më morë kohë, sepse besoj i kini të specifikura tek departamentin. Në administratën komunale, vërejt një performancë më e dhe në ofrimin e shërbimeve të qytetarëve dhe në kryerjen e punëve gjore. Vlen theksohet që në vitin që e lam pas 2019, në administratë është vendosur sistemi menaxhimit të radhës për shërbime me qytetarë,
ndërkat që janë në kulturë, janë organizuar aktivitetet të nërëshmet në sferën e kulturës, srinis dhe sportit, dhe janë shënuar subvencionime në nivelin më të lartë se sa vitet para prake. Gjithashtu, është mbështetur OJQ-t e zhvillimin e aktiviteteve në kuadrët komunës me një partneritet të përbashkët në projektin Reload me UNDP. Unë tash padosh me yndër të gjitha departamentet, besoj që gjatë bashkëbisedimit me ju do të mund të identifikohen edhe për sfida dhe nuk jemi pa probleme që është në kuadrët kompetences të pushtetit lokal, por vlerësoj që ka qenë nivet jashtëzakonisht i suksesshëm në shiquar në makro çështjet që janë adresuar në fillim vetë në strategjinë tonë edhe zhvillimore, e cila është aprovuar gjatë vitit kaluar. Një ndër dokumentet më të rëndësishme të aprovuara në vitin e kaluar është pikërisht strategjia për zhvillimin ekonomik lokal. Njëtën kohë jemi në fazën përfundimtare që është fillu vitin e kaluar, hartimi i hartave zonale, një dokument i rëndësishëm 10 vjeçar në urbanizmin e komunës tonë. Më lejoni që për vitin e kaluar të falenderoj gjithë partnerët dhe bashkëpunëtorët e tjerë që kanë ndihmuar ekzekutivin e komunës Gjipionit, asambre ndërkombëtare të cilat kanë qenë partner në implementimin që është bërë gjatë vitit kaluar. Unë pres nga jo bashkëpunimin dhe identifikimin e nevojave të përbashkëta për agjendat më të tjeshme. Faleminderit. Faleminderit kryetare, hapëm diskutimin për anëtarët e kuvendit. Nëse të në të kush shkelzen bislim. Faleminderit i nderuari kryesues. Njëkohësisht edhe unë kërkoj falje. Është interesant që para pandemisë nuk keni lënë gjopë, pa thamë për stafin mjekësor. E sidomos me atë vidan qendrën e mjekësisë pasi që një pjesë e njerëzve vetëm kur murmuran e thonë shahadetin. E ju e nderuara doktoresh Egzona, spori bëhen një padi për shpifje për subjektin tanë e pas taj delë të tjertë. Faleminderit. Më falë kryesues. Ju kësha lutë në tim, në ajo qarë se ka përfundu. Diskutus tjera ka. Naz me Krasnici. Mandej Lulli. Faleminderit kryesues, përshëndetje për gjithë. Unë me gjithat në bazë të raporti që është do të thotë pse është një raport pas 5 muaj normalisht për shkak situatës së krijuar të pandemisë. Unë e parë se krejt na është mirë, po mendoj kështu, po është bë pak edhe më se me gjithatë unë besoj se kemi kaluar për gjithësi mirë. Uroj që të kemi shëndet ditën e vjetëm dhe kemi një angazhim më të madh në të gjitha sferat. Kryesisht do të ndolnam në arsim pak, pasi që edhe i përkas profilit tillë. Unë mendoj se një vit kalendarik i kaluar ka qenë një vit i mirë, po jo edhe i suksesshëm për shkak të rezultateve që i posedojmë edhe në tabelat. Kur e them këtë, nisem nga ajo se do të duke i shiqur tabelat edhe testin e semimaturës dhe maturës, shohim se për shkakun testin e semimaturës, shumica e shkollave nuk e kanë kaluar as 50%. Çka do të thotë është një brengosje që kjo është edhe në të gjitha komunat tjera në përgjithësi. Arsyet janë shumëta, po me gjitha të në mendaj se është bashkëpunimi jo i mirë me prend, nxans dhe mësimdhans. Tjetër është një karakteristikë se për shembull të cikli ne janë dikon 94 nxans të panotuar, se nuk e besoj që këta 94 nxans janë të panotuar gjatë një viti shtetet tjera, po do me thonë, kështu që si shifër që kam betë është njëse dhe me ozim administrative dhe fëmija i cili nuk janë mësimet edhe familja mund dëshkët, po do të leta ketë prasysh në një rapart. Sigurisht arshëm që ta arsjetaj në kuptimin se besoj që nuk eksistan kjo, se 94 është shumë. Pastaj, numri madhi në zanë dhe si të mësë në shkullën Lëzrit Frashri, dykon 38-40 nësë të gabëj, dhe kërëtorën besaj se në një të ardhme jo të largët,
duhet të veprojmë në mënyrë që numri i nxënësve të zvogëlohet, gjithsesi patjetër do të jetë parashifër edhe shkolla tërditore. Për fat të keq, ne ende nuk kemi arritur që në komunën e Lipionit ta kemi një shkollë e cila i plotëson kushtet për mësim tërditor, realisht normal duke llogaritë edhe kuzhinën edhe tjera. Pastaj nuk shoh këto që ka shkruar me diçka për komunitetin serb, a është a janë ngjarje diçka me gjëse janë qytetarët të komunës Lipionit, do thotë nuk ka të ekonomia shkollës, nuk e di ça. Unë e di se ekzistojnë një dy shtalla spaku që ka mundësi me punu më tepër na drejtim, nuk është bon diçka. Te testet edhe njëre, do thotë si jetë në pret, tash edhe vetë nuk e di si, po është mirë që drejtoresha të angazhohet këtë drejtim edhe testet e semimaturës e maturës në shtatjen nivelin më të mirë të mëshëm. Unë në bazë të dhe se gjatë saj periude, të gjithë mësimdhënësit kanë dhënë një kontribut jashtëzakonshëm, pasi që janë mundu maksimalisht në format e tyre digitale edhe të japin një oritë bashkëpunim me prindet edhe nxënësit. Po besoj se ka familje që kanë pasur 3-4 nxënës që nuk kanë pasur ndoshta mundësi të kenë edhe 2-3 kompjuter, kështu që po besoj se në ditët në vijim kë identifikimi këtyre nxënësve do ta ketë një mundësi edhe të një mësimi ndoshta plëtsus për e quj që mes me met krejt mbrapa. Une nuk kam diçka tjetër veçan, dëshiraj që të jetësmi ma marë, se që jemi normalisht për shkak se kemi arsye kushtet janë kryume në përgjësi ma të mira, kështu që da një pun janë angazhe ma i madhe dhe rezultatet jenë ma të noja. Faleminderit. Faleminderit. Nazme, Lëvizim Rustemi. Faleminderit Kryesues. Natyrisht jemi para diskutimit një dokumenti jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe na në komuni kemi dy dokumente këtë rëndësishme për cilët duhet një angazhim maksimal për të shqyrtu, për të analizu dhe për të pa punët e tona. Është realizimi dhe dhe si shfrenzimi i bugjetit gjatë një viti dhe raporti që ne ta shohim realisht punën e komunës, të shohim të metat, sfidat, përparësi, po dhe sukseset. Prandaj e vlen që të japim kontributin tonë në këto dokumente, edhe pse tash gati më veç 4 muaj me vonesë, po si të që tjetë edhe ligji i parashikon ditat kur jepet raporti, është një periudhë mirat dhe dështimet gjatë ati viti në mënyrë që të ecim përpara në vitet tjera. Ky raport punë i vitit 2019, natyrisht ka një punë voluminose të tij, i strukturuar mirë nëpër drejtori, edhe nëpër sektor, dhe ne përmes këtij raporti, duke shpjeguar dhe duke analizuar, mund të bëjmë edhe një rikapitulim të mirë të gjitha punëve që janë bërë. Mendojmë që në këtë raport, përveç sukseseve dhe të arsjell edhe dobësi, e kanë përcjell edhe neglizhencë, e ka përcjell edhe rënja e dinamikës së shumë punëve dhe ka nevojë për një dinamizëm të ri në vitin që sapo kemi hyrë. Nisëm nga buxheti i planifikuar i këtij raporti për vitin 2019, na kemi pasur një raport për 15.896.000 euro, në fund dikon kemi dalë me buxhetin e rritur në 16.897.000, natyrisht duke ja bashkangjitur të kalimit e tyra për 165.000 euro, që ka qenë një rezultat i shënuar, donacione 126.000, hyrat e bartura 987.000 dhe huamore 55.000, kemi dalë të bugjetit 16.897.000. Shpenzimi total i bugjetit ka qenë në vitin 2019 92.44449.000 ose 450.000 euro të pashfrizim. Kemi një shfrizim total 72% me mbetje për 554.000 euro. Ndërsot e të hyrat betanoke të bartura për 73% 1.276.000 euro, e që në fakt shënon don kujdes, sepse ky buxhet ka pas mundësi të shfrytëzohet shumë më mirë. Nëse dalim te investimet kapitale, granti qeveritar është shfrytëzuar 91.05. Kemi humbur 283.000 euro, 283.000 euro. Te hyrat betanoke kemi një rënje bukur të madhe që don analizë dhe don studim.
për shkak të rënjes së investimeve, rënjes së shpenzimeve, dhe kjo është vetëm me 66.70, gjithsesi ka mbetur 455 mijë euro. Në investime kapitale që kanë mbetur pa shfrytzuar janë 940 mijë euro.388, që do të thotë është një shumë gati 1 milion euro e pa shfrytzuar dhe shumë që determinon sepse ka pas mundësi të punojë shumë më shumë. Ka një zhvillim, ka dinamik të rënjes së shpenzimeve të buxhetit dhe kjo është alarm për vitin që po vjen në mënyrë që të shfrytëzohet sa më mirë buxheti dhe këto të kthehen në ruhës, sepse pjesa dërmuese këtyre mjeteve prapë shfrytëzohen tyrat betanake dhe të botura, por është më rëndësishme që dinamika e shfrytëzimit të nxinet me kohë dhe mjetet të shfrytëzohen me kohë. Kjo është një i kënaqshëm aspekt. Kemi disa projekte në vitin 2019 të cilat kanë zero shpenzim. Dhe ato janë 6 projekte. Vlera aty në 4 vitin 2019 gjithashtu kemi edhe zhvillim disa projekteve. Ende janë në përfund gati rrugës për të përfunduar, apo përfunduar, po një jonë zbatim, është pilore vlëzërit Froshri, Bujonit, Shales, është një dështimi e rrëftojave, është zhagitje, ende nuk është në funksion dërtimi, qedra Lipionit, ende shkolla në Rubovs, regullimi fushës futbolit Magure, ende është projekt që vazhdo ndo është i zhagitur, zhveshtoria edhe instalimi tribuna në drejtoria për zhvillim ekonomik. Ne e dim që dy vite rrallazi komuna e fiton çmimin si komuna me suksesshme në indeksin e konkurrueshmërisë, gjithsesi në krijimin e favoreve dhe hapësirës së përgjithshme dhe të favorshme për investime, për çka për të isoj. Do thot përveç çmimeve çka për të isoj. Në drejtorinë e zhvillimit ekonomik në raport mungojnë edhe disa sfida kryesore. Madje nuk e kemi asnjë fjali të vetme për një fjali të shkrumë në raport për zonën komerciale të Babushit. Kemi vonesa në implementimin e projektit të tutje sinjalizojnë se përveç çmimeve që kemi marrë, nuk kemi lëvizje zhvillim ekonomik. Nuk kemi kriju kushte për rritjen e të punësuarve. Dhe kjo një metë e madhe që po na përcjellin vazhdimsi dhe kjo ndoshta është meta më e madhe për cilët ne do të duhemi investuar shumë. Pasaj kemi edhe rëmjet hyra nga qiraja publike. Mi euro të planifikuara kemi vetëm 40.400. Unë e di që ka sfida edhe rreth menaxhimit shpellës gadimes, ka sfida më mirë me thonë janë shtylla kryesore të zhvillimit ekonomik, por Lipioni do të duhej të koncentruar shumë në zonën ekonomike të Lipionit Kaçmeja, shumë në zonën komerciale Karibari dhe me insistuar me popresion për zonën rritje të vendeve të reja të punës. Te drejtoria arsimit, natyrisht është një raport bukur i gjon, besoj që sfidat, sepse në pjesën dërmuese të raportit, kemi theksuar sfidat dhe rekomandimet, po të cilat kanë munges, nuk janë sfidat e vërteta dhe nuk janë rekomandimet e kohës për cilat ne mendojmë se do të duhet ishin. Te drejtoria në Lipjan, po komunat tjera, nuk ka depolitizim të tërsishëm të arsimit, nuk do të ketë cilësinat, nuk do të ketë eci për para. Ndasim sfidë kryesore është edhe organizimi i mbajtjes mësimit gjatë gjithë ditës. Dhe dojnë me insistu shumë në këtë lësë panëtum, në përcjellë gjithashtu rezultati i dopt i testit këmëtar, dhe këto sfida janë të pate i kalushme nëse nuk ka një seriozitet të shtumë dhe të fokusum në arsim, fillimisht për depolitizim, pastaj për angazhim të kodit adekuat i cili të urbanizmi dhe mbrojtja mjedisit, dhe so e zhdojnë një raportal, ka qenë mirë që të bëhë ndarja e lejeve të nërtimit të cilat janë ndonë ndikon në nukë. Sfida e ndarjes ose sfida e organizimit të këti drejtorati në për sektor nuk besoj që sfida kryesore, është ma shumë është çështje organizative e urbanizmit, është një sfidë sigurisht, është hartimi hartave zonale, prandaj kemi edhe zhagitje dhe vonesë, edhe pse thuhet se jemi gati në finalizim, na do më tutje se kemi planin e hartave zonale. Ndoshta sfida kryesore është ajo që ka përcjellë vazhdimsi ndërtimin në Kosovë, po edhe në Lipjan, është sfida e dhënies së leve me kondita dhe kushte, ndërsa departamenti i urbanizmit ka dhënë saktë, por nuk di sa pia dalim në respektimin e hapësirave për dhënien ndërtimin, respektimin e hapësirave gjelbruse, në respektimin e hapësirave për garazha, në respektimin e hapësirave për shkollat emergjente, ndërtimeve të cilat pas një kohe të gjatë nuk do të kthehemi, më sigurt që kanë kaluar kohë të s'po mund kthy në respektim të normave ndërtimore. Dhe kjo është sfida kryesore e departamentit për urbanizëm që duhet me shjellu. A kemi në të gjitha objektet shumë kohëse dhe shumë banesore, a kemi shkollë ndihmëse, a kemi hapësirë të mjaftueshme të gjelbrimit, a kemi hapësirë të mjaftueshme për garazhim. Ne jemi dëshmitarë se shumë ndërtesa në planifikim i bëjmë
ndleshme dhe pastaj i shndrojnë lokale aparise dhe të tjera dhe kështu banorët mesin pa garazhim. Përkundërse Lipioni ka një numër të madh të parkingjeve, megjithatë në leje ndërtimore duhet pasur sfidë rregullimin e këtyre çështjeve dhe kondita ndërtimore. Te drejtoria e inspektoratit e kam një vërejtje ose një pyetje përveç shënimit të aktivitetit dhe punëve të mëdha që ka bërë gjatë vitit 2019, është evidentu edhe identifiku edhe një pjesë e asgjësimit të shtazve për shkak të identifikimit me brucelozën. Besoj që është bërë një identifikim i mirë, po besoj që vendi ku janë varros këto kafsh, ka qenë jo identifikuar mirë. Unë besoj që mbi rribar, ndërsa komuna ka një vendim që ka zonën e caktuar mes bregut zi dhe krajishtes dikon, ajo pjesë mesh mbi rribarin e madh dhe është ka qenë edhe një reagim i qytetarëve, edhe është pjesë e dëmshme tani ku nuk janë parapon. Në këtë raport unë kam pasur mungesë dhe mirë numrin e punëtorëve të komunës, nuk kem të evidentuar a ka pasur punëtor pastaj edhe është mungesë dhe besoj është shkelje ligjore na gjatë gjithë së qeverisë ky ekzekutiv, komunën asnjëherë në kuvend nuk kanë marrë peticionet. Dhe kemi të evidentuar një numër të madh peticione. Është shkelje ligjore. Është një gjallë nomë se zgjojnë ligjin për qeverisë lokale, peticionet duhet vihen në kuvend dhe kuvendi vendos për arsyeshmërinë, rregullshmërinë dhe precizitetin e peticionet. Ndaj kjo është një shkelje për cilën nuk duhet me përsëritë dhe peticionet e qytetarëve, sepse është mekanizëm i qytetarëve, është mekanizëm demokratik, duhet sillen ku vend. Edhe në këtë raport nuk kemi një evidentë peticione në nuk kemi pas peticione në ku vend. Te drejtoria e bujqësisë shkurtimisht, besoj si ka përshkruar mjaft mirë raportin edhe të gjitha dhënat, po ka një mungesë, është një përshkrim i gjithë fushës së bujqësisë. Për përmtari, bujësi, perimtari dhe të tjera. Besoj të subvencionet ka një munges, përveç që numrit nuk është fokusu shumë të subvencionet, e besoj që për neve shumë interes me ditë. 266 familje janë familje që kanë përfitue nga subvencionet, për nuk i kemi të ndamën në cilat kategori, të serave, të motikultivatorve, të koshereve, të bletve dhe të tjera, dhe mendoj që këtu duhet një raport detal gjithmonë në bujësi. Është përmend si sfidë numri i madh figuru sa aplikojnë me mujt me di sa na ju kemi dalë për banë vitin 12 sa ka qenë sa kanë pitu nëse është sfidë kryesore numri aplikantëve atëherë ti rritim edhe më tutje investimet po besoj bujësia e ka një telashe tjetër investimet në bujësi duhet të kenë kontroll rigoroze na kot investojmë sera të tjera dhe s'kemi asnjëherë një raport kthys e për cilën shumë herë kemi biseduar do të ketë një raport kthys i cili identifikon se cilat janë të arriturat dhe mrena aty në përfituesve. Ne duhet të ndajmë përfituesit që janë përfitues serioz dhe kanë avancu, sepse kjo sferë mund me rrit numrin e punësuve, mund me rrit numrin e përfituesve dhe ata ta avancojnë në një shkollë tjetër. Nuk kemi nevojë nga vjet për vjet vetëm ndajmë njëjtat parcela, të njëjtat shuma dhe të mos ketë asnjë progres dhe asnjë raport tjetër i cili determinon që dikush duhet mundoh një shkollë më lart, nëse ka pas punë serioze, ka punsuar njerëz, le të japin një nivel tjetër i subvencioneve dhe të subvencioneve familjare. Por ka bujt që punojnë dhe janë të zelëshëm për me sumio dhe në sumision e shtes, një që të arriti numërin e punëtorëve dhe kjo ekonomi zhvilluhet më shumë. Unë e shkurtim e shkaq, besoj që mundësit për të evidentume janë të sakta dhe do duhemi eliminu. Eliminimi natërish ka pasur shumë suksese dhe shumë angazhime të mira, po këto janë sfidat me të cilat na si kuvendore kemi obligim me mi përcjell në mënyrë që të hapen horizonte të reja zhvillimit edhe të kemi edhe një stad tjetër të zhvillimit. Faleminderit. Faleminderit Lulzim, japim fjalën kryetarit. Mandej nëse ka dikush ndaj pyetje. Me qëllim që gjatë përgjigjes mund të marrin përgjigje edhe ata që po duajnë me pyetjet mos përsëritmi, jo për dialogu me parafalësit, po disa çështje që ju apostrofuan nga të dy parafalësit ndjeni shkurt nëse mund të përgjigjem. Po ta përshtypjen që Luli e ka lezu materialin edhe është mirë me lezu, po besa e keni lezu krejt, po kështu e po kryo e përshtypjen të Luli, që e ka lezu krejt, po dikone pas ka përcy shpet e shpet, nuk e pas ka lezu bashkrejt. Për shumë të kontratat dive për pyti, unë e gjeta, janë të evidentu me në shkru me Lull, po sigur që atë fa që e ka përcy kështu ka njerë ma shpet, kështu që i kitë të evidentu me. Që 15, po s'ka lidhje me gjatë, po du me thot që
Kështu. Shikoni, nuk jemi ideal as familja, as shoqni, edhe gjithmonë ka hapësirë dhe mundësi për avancime dhe për përmisime. Moja Isbergut asnjëherë s'është arritë dhe nuk ka kuptim me menu dikush që çdo gjë është ideale, por matja kur bëhet duhet u parashtru mbi bazën e objektiveve dhe synimeve që parashtrohen fillimisht. Dhe kjo matje normalisht rrjedh bazuar në planin buxhetor dhe në mundësitë e investimeve. Janë edhe parametra tjerë ligjor që përcaktojnë fushat e përgjithsisë të komunës. Unë du me thonë shkurt të buxheti, plani është realizu dhe është te i kalu, dhe është ndër komunat e rralla që te i kalan këtë buxhet, por nuk është interesant pse te i kalojmë, është interesant që na i kemi rritë të hyrën vetanonke vit pas viti, nuk e kemi ullë pragun dhe nuk e kemi caktu vetit në purt që me emri let, kemi caktu objektiv, target, shenjë për me mri atje kogjët lartë dhe është mri. Dhe kjo është mirë. Kjo nuk është individuale, normalisht edhe veprimi transparent, korrekt dhe i drejt i përgjithshëm me gjithë dhe reflekton në përmbushjen e buxhetit. Do të dakordohemi që buxheti është një ndër segmentet më të mira që ka përcjell edhe vitin që lan pas. Shpenzimi buxhetor është bën përputhje me agjendën. Shpenzimi tyrave tanoke, mjetet buxhetore që të bohen ma trop me ra në shtator, në tetor, në nëntor dhe në dhjetor, projektet të lidhet kontrat, sepse jemi në fund viti dhe ato bartën. Ato bartën, prandaj në bartë, se s'ka mundësi. Janë 6 kontrata, si që tha, kontrat. Ju e shini dhe sët para shkollës filore vëzit të frashtin të pjanë, që rrethojat e shkollës janë në gjymë, sepse ne kemi largu kontraktorin në momentin kur kemi konstatu një herë, dy herë, tri herë që është një papërgjeshëm. Njëtën fat e ka ta, dëshmojmë që nuk po vepranë në përputje me standardet, me qenë keq nëse menagjert, ekzekutivi, ka kapacitet me ndërprej punën dikuj që nuk i përmbahet kriterëve. Mjetet bugjetore kthehen në qeveri, letë kthehen më mirë se sa një punë me u bëhet cila mund të këtë fatin e këtyne klasve këtë mrenë. Qështë janë ambientit bërit biznis, e vlerësuar nga USAID, si që tha para folësi. Shikoni impaktin në krijimin e një ambientit të tërsishëm nuk mundet me qenë imun nga niveli vendor, dhe nuk mund specifikohet. Ajo që si komun jemi evidentuar ndër komunat me mundësi dhe me një ambient të mirë pritjes dhe krijimit lehtësirave për biznese, edhe për mes regulatives komunale, është evidentuar dhe çmuar dhe respektuar nga institucionet vendore ndërkombëtare. Agendat e nivelit qendror që ndryshojnë ko pas kohë nuk janë të lehta për të inkorporu pas të agendat lokale. Ku po dalë? Po dalë tek zona ekonomike e Kërçeves, tek zona e Babushit, tek zona Qumëjisë. Nuk na lasë një centa të tashër kjo qeveria aktuale që ka fillu punimet atje. Ndonë jam falendërus. Atje jem duke vazhdu punimet në Kërçev, pa bëhet infrastruktura, e nevejshme, po shtohet hapsira në Torinë, ka kontraktu ministria nivelit qendror, do të kryjnë punën në që ka të kontraktume, në bikqyria është për ministrisë, jo për neve, dhe unë presë që vitin e arshëm me u përmbyllë krejt faza e investimeve të infrastrukturës nevejshme në Kërçeve, cila do tjetë pastaj në shërbim dhe në mundësi për të ftuar nga ka vështërsu që është në zonës Babushi, e dini që atje vetëm një investitor është funksional, tjerve kemi ma tyre që si kanë përdorë, sepse nuk kemi asë një loj pengu këtë dhe kushdo që nuk i përmbat kontratave, i marmi prapi i kthejmë këtë. Unë presë që shumë duhet me pru propozimin edhe për Babushit, edhe të Qumëjisë për të menaxhuar matutje ato prona, në rast se kanë përfunduar gjitha procedurat, sepse sa e diun ka dhe konteste civile në gjë që për shkak të marrjes të pronës të zhvillim të matutjeshëm të këtyre zonave, pavarësisht pengesave, unë
më do këtë pa të një terminologi të bëhet presion, jo presion, po të bëhet kërkes insistive edhe të vazhdohet për me i zhvillu këto zona. Tanë jenë disa çështje që u përmenën për secilin segment veç në cilat unë besoj që mund gjenet hapsirë për sugjerime, vërejtje dhe për avancime në kuadër të këtyre i hyni edhe në vijim ka me qenë funksionalizimi i rjetëve të ujë sjellësve, furnizimi me ujë i qytetit Lipionit dhe çështja e ambientit. Ne kemi fillu shpërndarjen e shportave për mbeturina në gjithna kufizoj mundësin e levizit, po tash do të filloj me i shpërndarjen në gjithdo lokalitet dhe do të provojmë që qytetarë tërë me kontraktu shërbimin me dërmarin komunale në mënyrë që vërtet na një ambient më të mirë në çdo lokalitet. Këtyre ditëve ka fillu, është punë e viteve të kaluara, po këtë vit ka fillu implementimi i rrjetit të ujësirë të Pliçonit, Halloqit, Bujonit, Bregut, Zi, Pshatra, të Pliçan, Grock. Është një investimi të CDI-s 870 mijëra dhe unë nuk e kom bërë publike me qëllim CDI-ja të verifikoj burimet shtesë të ujit. Shikoni nga njerë me donator është gogja problem me i kry disa partneritete. Ata janorën për fundim që burimet e ujit mbi pshatin krajisht atje sakt nuk e di, por prona është e agjencionit pyor të Kosovës dhe paralelisht me këte edhe u do të shtohet kapaciteti ujit në puset aktuale që janë në Lipjan. E njëta ujësielësi ka përfundu në Dobroj, gjithë banorëve ormacit i kanë dhe pusetat i kanë të vendosura, do të kyqet shumë shpejt edhe Torina Putrovci Qyloga, ndërka që pjesa tjetër me ujësielësin jemi në bashkëpunim për po mundësin që të vendosen edhe ormacit edhe pusetat për regionin Kojskë Rubovc. Një obligim që kanë qytetarët të lidhen vetë me rjetin ujësielësit është kogja i fështiri implementushum. Sepse edhe ujësielësit dhe komuna, si kur keci që ka obligimin mbajtën e rjetit të rrymës deri te ora, po prej orës e mrena është obligimi qytetarëve, kemi të lashëm sepse nuk janë lidhë një pjesë e modhe njerëzve në ujësielës. Unë du me pranu faktin që këto përmujën sfidat më të moja, që është ja ujit dhe tani në arsim, mirë që kemi ardhë tek diskutime dhe tek mundësia e mbajtjes të mësimit tërditor. Dikur kemi shkolla, sëtë disa shkolla, si që është Banula, Glogovci, Anjeva, Shala, Bujaria, Potërovci, Bujoni, Ebesa dhe Rubovci do të fillën me një ndrem dhe mund të kemi edhe tërditur. Kjo ka konsekuenca dhe financiare dhe unë jam i lumtur që kemi orë në momentumin që nuk po flasmi më për mungese të objekte shkollore për edhe qytetit Lipjanit. Dhe në Lipjan ju e dini që në buxhet e kemi ndërtimin e një shkolle për këtë vit. E kemi mendu gjatë që kjo pun të ndodhë në lagjën e Klapit ose në lagjën e Konjuhit, sepse ato janë bërë dy lagje praktikisht, për shpënësua dhëtë me pagu. Dhe për shkak të mos funksionimit të institucioneve, sepse shpër ne kemi fillu për të ndërtojmë një shkollë me sa e diju në 5 klasë, në katë parë 5 në dytën, që do tjetë e mjaftush me afatgjate në shkollën aktuale kërë. Me drejtorin e shkollës jemi dakordu edhe për mënyrën edhe kondin edhe venin ku do të ndërtojt aja shkollë. Menej që për një periudhë 3-4 vjeqare, në është ajo ma gjatë, duhet gjenet zhidja tjetër në lagje për shkak të lërgësisë. Ne kemi hy me banorët asaj lagje në raportet e bartjes në zëndzve me përthesh transportin gratis dhe sot në fakt ashtë nuk funksionën përshka pandemis, po është në funksionë edhe transporti falas për në zëndzit e lagjes të Aklopit dhe të lagjes të Konjuhit. Tani këta formulartë që janë në zëndzit panotuar në asë besedin, që janë formulartë ministrisë dhe krejt nga procesi mësimor të migrojë njash venit, është i pamundshme të përmisimi formulat. Të formatet të tilë që nuk kanë mund më registru, në është ta drejtoria arsimit mund më sakt me specifiku, më në që kanë mujt me
tregu faktin pse janë këta 94 nxënës të panotuar. Unë besoj që ka shumë çështje në ministri. Ju e dini që planet komunale hapsinore duhet të hapsinore të nivelit qendror. Dhe pa përqimin e ministrisë planifikimit hapsinor, nuk mundet komuna as të zhvillojë debatin, fazën e debatit publik. Ne jemi në pritje me marë përqimin nga ministria, së fundi e kemi dërgu gjatë periudës pandemis gjithë materialin në ministri dhe po presmi për i tyre me dhënë sinjorin e Gjelbërt në mënyrë që kjo të kthehet në kuvend e kuvendi do të marrë vendim për hapjen e debatit. Është konfirm një plani që e kemi në fuqi. Një plan që një mintem do dojë ma shpejt me ndru dhe me hek qafësh. Sepse çdo qytetar blen pron, kur të blen pron në qytet, ai shkon e këqyrin në plan rregullativ lejohet ndërtimes lejohet, çfarë etazhiteti ka, çfarë koeficienti ndërtimit ka, dhe pastaj e blen pronën. Dhe ai që e ka blen pronën sot nuk është shumë e lehtë me ndryshëto vetë dy katë e kitë drejtën me ndërtu, nuk është fort e lehtë, sepse është bazuar në dokumentin e komunës, një dokument që e kemi të aprovuar me kogjomati, nuk është aprovuar këtë mandat. Dhe më ne që është dokument i keq. Dokumenti keq, sepse 111 hektar tokë janë të parashikure për shpërndësim. Ku mi morë 111 hektar tokë një pjami shpërndësu? Në planin aktual që është në fuqi. Prandaj është ndërtimet ndodhin në raport me planin e hartave zonale edhe e respektojmë pastaj si pas kësoj. Po du me onor në bujësi e di që ka shumë nevoj në kulturë dhe në gjitha sferat që apostrofut, po menoj përfundimisht që viti ka qenë i sukses shumë bazuar në indikator të matës të të gjithë sektorëve. Faleminderit. Faleminderit shumë kryetar, a ka diskutu së tjerë, hyra, vytyqje dhe lëmëtëria. Herë, përshëndetje për të gjithë, faleminderit të ndërë. Me lejonën që edhe unë emër të grupit parlamentar të LDK-s të shprehi vlerësimin ton lidhur me raportin vjetor të punës së zyrës së kryetarit dhe drejtoratëve komunale për vitin 2019. Pra, siç e tha dhe kryetari i komunës, edhe ky vit ka qenë vit i mbarë dhe i suksesshëm për komunën ton pavarësisht sfidave. Ky raport ofron informata lidhur me progresin e arritur gjatë menaxhimit dhe përmbushjes së objektivave ligjore dhe funksionale të një qeverisje transparente, llogaridhënëse në përputhje me ligjin për veçqeverisje lokale. Ajo që ka është më rëndësi është se edhe këtë vit komuna jon është vlerësuar lart nga organizata të ndryshme monitoruese ndërkombëtare dhe ato vendore, siç janë USAID, Demosi, MAPL-ja e tjerë. Vlerësimet janë marrë kryesisht në fushën e transparencës, menaxhimit financiar dhe atë konkurues. Gjatë këtij viti nuk kanë munguar edhe një sër marrëveshjeve të cilat kanë pasur qëllim kryesor zhvillimin dhe integrimin e komunës sonë në shumë segmente. Po ashtu edhe këtë vit, krahas viteve tjera, nuk ka munguar asnjëherë edhe bashkëpunimi mes qytetar i përbashkët mes komunës dhe qytetarëve si dhe kuvendit komunal. Nga aspekti financiar, edhe ky vit është karakterizuar me çështje kryesore siç janë rritja e hyrave tanake dhe tatimit në pronë, rritja e investimeve kapitale, rritja e subvencioneve në bujqësi, jo vetëm nga mjetet vetanake që posedon komuna, mirë po edhe nga marrëveshjet e arritura të ndryshme me organizata të ndryshme ndërkombëtare siç janë ASB, Katari, IADK e tjerë. Gjatë këtij viti, po ashtu janë racionalizuar edhe shpenzimet administrative, si dhe janë përmirësu dukshëm efikasiteti i shërbimeve ndaj qytetarve në përmjet sistemi të menaxhimit të radhës. Ndërsa sa i përket fushave tjera në arsim shëndetësi, rini, kultur dhe sport, është investuar në krijimin e kushteve dhe zhvillimin e kapaciteteve për të ofruar cilësi në shërbime edukative shkollore, shëndetësore dhe ato kulturore. Për të mos vazhduar më gjatë, unë emër të grupit parlamentar të LDK-s, falenderoj kryetarin dhe ekzekutivin për bashkëpunimin dhe për grahjen e vazhdueshme që kemi pasur gjatë kësaj periudhe për disa çështje të cilat janë të rëndësishme, siç janë adresimi i nevojave dhe kërkesave të qytetarëve, si dhe propozimet që ne si grup kemi dhënë dhe i kemi rekomanduar për kuvend. Gjithashtu, ne inkurajojmë që të vazhdohet edhe më tutje me intensifikimin e dinamikës së punës për këtë vit aktual, për të i kaluar dhe për të i përballur edhe më shumë sfida dhe vështërsi të cilat kemi kaluar gjatë vitit 2019. Ju faleminderit. Faleminderit hyra, lumturi e bytyqi, Albulena Masandaj.
Faleminderit kryesues, përshëndetje edhe njëherë. Në fakt Luli i përmendit gjitha vërejtjet në raport. Unë do të fokusohem në sektorin e shëndetësisë. Duhet pranuar që viti që e lam pas është ndoshta viti që më shumë të kemi pas investime kapitale në sektorin e shëndetësisë. Megjithatë janë disa të meta të cilat komuna nuk ka arrit me i realizu qëllimin të cilin e ka pas. Po nisnav nga investimin e maternitet, qëllimi i atë investimi ka qenë themi kështu rritja e numrit të lindjeve në këtë maternitet, megjithatë sot dhe kësaj dite nuk kemi realizim të lindjeve apo kemi shumë rol, gjë që në mënyrë po ja po mësojmë apo nuk po ja ofrojmë qytetarëve ton ofrimin sa më të ofert për kryerjen e këtij shërbimi. Po ashtu në këtë raport nuk pash diçka lidhje me AMF në Smallush dhe Banull, sot dhe kësa ditë ato janë të mbyllura, komuna ka dështu në hapjen dhe ofrimin e tyre institucioneve karshi qytetarëve aty. Ato institucione i AMF, po ashtu edhe mungesa ashensori. Shpesh herë këtu nga esh drejtoresha është përmend që ashensori do tjetë një ndër prioritetet e saj. Sot e kësaj dite kemi një QKMF e cila nuk ka ashensor dhe si rrjedhem i mohohet apo nuk i ofruhet shërbim i plot qytetarve me aftësi të kufizuara dhe ata nuk e din fakt se qysh i marrin shërbimet të cilat gjende në kantin e dytë, që është për shembull shërbimi i rëntgenit. Sa i përket këtu janë listu edhe donacionet të cilat i ka fitu sektori shëndetësis, donacionet sidomos nga QE-ja të cilat natyrisht ne i falenderojmë dhe kam bo një punë të madhe, mirë po sa i përket recepcionit, a i duket shumë bukur, a i duket një hapsirë në fakt të cilë mund të akrasu, ndoshtë edhe në me vendet evropiane. Me gjithat, unë mendoj që recepcioni i organizua në mjekësin familjare e ka humb kuptimin e mjekësis familjare. Sepse tashme qytetartë apo pacientët nuk mund të bazohen në kartelat të cilat i posedojnë doktorët. Sot aty bëhen me numra apo me rënditje të pacientëve, mirë po jo pacienti mund të marrë shërbimin në tek doktorit të cilin e ka posë tashe sa kocë qyshen organizu me fshatra. Unë mendoj që do të me mendu komuna dhe njëherë qështjen e recepcionit, mendoj që komuna nëse e ka bo, shumë mirë që e ka bo, me gjitha do të mendoj mjekësin familjare në dy kate, mi po dy recepcione edhe me e një farë mënyre me liru atë farë gulfimin që ka bo personelit të shëndetësorë, si do mos infermjarve të cilit nuk kanë vendas ku më ullë. Atë edhe ndoshta të në kohën do të menajtë në kohën, do të mundon dy kate, është mirë me menu si strategji, është mendimi jam që kjo recepcion një farmyre e ka humbë kuptimin komplet të mjekësis familjare, që shka ndodhë në organizimin në përfshatra dhe rimitan. Këtu janë vrejtjet e mija, falimderit dhe njerë për dëgjimin. Falimderit Albulen, lumëturije, Albulena Kelmendi ka fjallën. Të për mikrofonin, Albulen të luna, poshtë, pullën e parë. Shëndet. Faleminderit edhe juve. Në fakt, për mos më përsërit me ato që u tha nga para falësit tashmë, edhe mos më bëma gjatë këtë diskutim në lidhje me këtë raport të zyrës sekretarit, unë kisha dashur të më fokusu të drejtëria arsimit, pre atë edhe raportet të zyrës sekretarit, sidomos ato të drejtorateve, nuk është që e kam problem kështu me pranu që kanë sfida që është gjëja më normale, ose pranojnë shumë pa. Si e këtë drejtoria e arsimit, unë për i përmend, ka shumë sfida, por unë për du mi përmend se të veç një tri, cilat mu ka në kujtër, edhe që e din edhe drejtoresha, po edhe drejtori para prak i DKS është arsimtar të gjuhës gjermane. Sfide për hershme kjo, edhe nuk është folë kur gjënë në këtë raport për këtë kategori, dhe më thonë, qysh po ja dalim.
Na e dim që ka pas shumë shkolla që një kohë të gjatë nuk kanë mujtë me mbullu mësimin e kësaj lande, sepse kanë pas mungesë të stafit të arsimdarve të gjuhës gjermane. Edhe duhet me mendu një strategji na që shmija bo për këtë punë. Qitra që ka përdu me cekë është në fakt një problem permanent që e kemi në arsim, pushimi i lehonis të mësim dhënset, fatkeqësisht sa herë që dikush e merë pushimin e Leonis, neve na krijohet një zbrasti, 2-3 javore minimumi, e në raste tjera edhe 5 javore, 6 javore, ku mungon arsimtarja e lëndës për katëse. Unë e kisha bo një propozim në fakt, edhe kemi diskutu shumë gjatë simsim dhënës, po menej që është i mirë sa ardhur, nuk e di a është diskutu dhe maherët, një strategji që ata simsim dhënës cilit kanë konkuru për punë dhe nuk janë pranu fatkeqësisht, për fatkeqësinë e tyre, me i mbajt në lista dikon, që në momentin që krijohet një hapësirë, sepse ne si mësim dhëmës e kemi probleme dhe të marrim pushim shëndetësor, jo që e kemi problem procedural, po e kemi problem vedijes për shumë ndërgjegje, sepse mbesin keqen nxënësit edhe stafi këto, prandaj ish dosh me boni strategjin këtë drejtim e mendu pak ma shumë që nesër mas sër me javë të tëra. Dhe në është një problem, dhe më thëmë, permanent. Kisha dosh me adresu dhe me mendu dritoria arsimit për këtë punë. Ku kena hapsirë, që shko hapsirë në leqë, në udhëzimet administrative, për me bo një... Dhe treta që dosh të me adresu, nëse keni pa raportin të dritoria arsimit, keni pa që mungesat e... në zënzve, në komunën e Lipjanit, mund më ka nivele republike, po më neve po na interesan komunën e Lipjanit, edhe unë e di që nuk është nashta kretë në dorën e ekzekutivit ose në dorën tonë, por me bo diçka në këtë drejtu strategji, mekanizma që në zënzit të mundohemi të imajmë sa më shumë shkone. Leta ceki që këtu nuk po flasë për në zënsa që e kam praktisë mësimin, po flasë për në zënsa që... Faleminderit Albu Lena, ka diskutus tjerë. Bashkim, urna bashkim Budakova. Mas bashkimi, da ka tjerë? Jo. Faleminderit edhe njerë kryesus. Unë nuk isha zgjatë shumë në përgjithë departamente, si të mos me thekse veçant pak kjo marrë me departamentin e arsimit, gjithmonë do kërë referu tabela dhe statistikat që kemi pasat në raport. Suksesi i nëzënzve në fundësyshë dhe greven, orë të pambajtër janë 43.098 orë. Rezultatet e tesit ative, ose marë në përqindje 32.99%, shkolla mesme profesionale Mglavica 206 nëzënz negativ, ose marë në përqindje 82.75%, Shkolla mesme Shaqir Hoxha Shal 44.10 negativ ose morë në përqindje 74.57%. Në nivel komune, nxënës negativ kemi 458 nxënës ose morë në përqindje 29%. Që e bje se nuk është menaxhuar mirë në këtë rezultat të arritshmërisë nxënës. Nëse përkthejmë këtë rezultat në formën hatimit të nxënësit, i bje një notë bësh, ose për këthy në notë universitare i bje një gjash që me minze edhe ato në universitetet private. Pra, krejnë fund, duhet falinderuar të gjitha ta mësim dhëns, të cilët edhe në këtë ku të pandemijës kanë kry një pun të jarë zënkanshme në këtë periudhë me nëzënsit. Falinderit. Falinderit, mësim dhënë. Atëherë, duke falendëruar gjithë juve që dhatë imputën në raportin e punës, lërë një shkurtë nëse kam kuptu mirë lumëturin rrasë qështjes AMF-ve, funksionalizimit të AMF-ve, mene që është drejtë, është këgjë sfidë, sfidë dhe përshkak të numër pacientve, këtë vetë do të ketë një renovim të AMF-ës në babush dhe menojmë që do të në funksionalizu, do të shikohet mundësia dhe funksionalizimit të smalushës, është një problemi i shtrirjes rjetë të AMF-ve në lokalitete. Në kam pasë ambicje me i bëhe dy AMF-ve në dy lokalitete tjera. Me gjatë e jenë do standardet ndërtura në shëndësi që jo në numër të vogull banorë mund të hapën AMF-ve,
dhe kjo ka kostën e vet pastaj në kuptimin e stafit. Janë reduktuar, ju e dini që i kemi reduktuar. Po e mira smirësur që ne kemi rritë stafin profesional në raport me stafin mbështetës. Gjatë këtyre viteve janë marrë në punë vetëm mjek dhe shumë pak një dy nëse janë marrë teknik, si në mënyrë që të avancohet me standardin ose me raportin mjek me banorë dhe kështu do të vazhdoj. Unë mendoj që është sfidë funksionalizimi recepcionit, jo ndrimi, është sfidë dhe kuptoj edhe atë që hë ka pas një projekt, ju e dini që është në organizatë zvicerane që me donacionet veta, me mjetet veta buxhetore, dhe ka pas një projekt përbashkët me departamentin të cilë funksionalizu, dhe është shiku mundësia dhe e liftit, që mendoj që duhet me gjetë një variant për me ndërtu liftin, nuk është ky deri tash, po është e drejtë dhe është korrekt në detësi. Tani, sfidat që i përmeni Albulena janë korrekte dhe janë sfidat vërtet të rona dhe edhe jo letë të zgjithshme. Pushimet e Leonisë nuk janë të leta mu menagju shku me zërëndësuar, po do të mu publiku atë orë, derit publikuar nëse që një zërëndësuar i zotnija që shkë, ose zonjusha zonja që shkën me zërëndësuar atë orë, nuk është letë me thonë shajta se vishë dyofti punove se e morëm diko tjetër me konkurzë, më është një sfidë këtë gjë. E vështirë me mbulu, kemi diskutuar disa herë me drejtorin para praks që krijoi të rekrutimi, jo proces tjetër, në mënyrë që se për secilit profil njerëzit e rekrutuar të gatshëm, por nuk ka bazë ligjore të mjaftueshme dhe jemi në kërkim të mundësive për të ndërtuar njëra mjekësore që janë të papritur a shpesh dhe në numër kaq të madh të punëtorëve janë kogjat shpesh të rastet që humbin orë të mësimit, deri të zhvillohet procedura. Unë falenderoj menaxherët e shkollës, punëtorët e arsimit që shumica e zaventësimi përmes procedurave të rregullta, por e pranoj që duhet të gjetë zgjidhjen edhe ligjore edhe zgjidhjen praktike. Njëjtë është edhe çështja e braktisjes të nxënësve, veçanti nxënësve me mungesa të shumta në arsim, që është një sfidë e përbashkët e shoqënisë. Nuk është sfidë individuale as dhe përgjegjësve të caktuar, por është sfidë gjithë neve në mënyrë që vërtet të rritet kualiteti në mësim në zënje dhe të i kushtuhet një kujdes më i madh. Tani rezultatet në përqindje si që apostrofuan, unë nuk i kam zinë, që janë rezultatet të sakta, nuk janë të kamuflura, as të shtura, e as të ngjyrosura, me ngjyra si që vi mësu. Mundë me herën e ashme kur di raporti, me të shënu do shifra kretjera dhe me dalë ty 5 që jo dësh. Por, këtë dësh dhe këtë 5 që është rezultat i shoqnis, i qysh kanë pas qef me qitë rezultatin. Kështë tash nuk i kemi, i kemi të sakta. E nivel veni këtë gjendje si e kemi, nuk është e mirë, po kjo nuk mund bëhet nga një segment i caktuar, më saranin, nga një individit i përgjezve caktuar, kjo është një qështje që i takon gjithë shoqënisë dhe tash na falenderojmë kanë erë shumë punëtorë të arsimit, i falenderojmë edhe për mësimin online, pak më herët e debatum këtë çështje, por në anën tjetër është shumë që kur vim te çështja e rezultateve gjithë na kemi vërejtje. Nuk mendoj që vetëm punëtorët e arsimit fajtor, është ambienti ku po i kushtojmë vëmendje çështjes së edukimit dhe mësimit nxënjes, dhe është çështje e shoqënisë në tërësi, duke filluar prej para fillorve e deri tek universitetet, në veçanti këto të pas luftës me një kualitet që kanë determinuar dhe përprodhojnë të rezultate. I që keme shku duke kërë rezultate alo ma dëpta, përshkak që janë mjellë kështu senet edhe kështu rusë mi zotin bashkë me ju që këtë ndryshej. Pa do më nënë qështje tjera me nejë që u përgjigja në ato që i adresun para folësit, unë ju falendrej gjithve edhe për angazhimin korekt gjatë gjithë vitit 2019, edhe për inkuadrimin e ju në këtë debat në mënyrë që bashkë të trajtojmë çështjet që janë në interes publikut. Faleminderit. Faleminderit kryetar, faleminderit edhe për gatishmërinë që gjithmonë para anëtarëve të kuvendit, po ashtu faleminderit gjithë anëtarëve të kuvendit kontributin e dhënë rreth kësaj pike. Vazdojmë tutje me pikë të shpenzimeve dhe të hyrave janar-mars 2020. Ja kalojmë fjalën drejtorit për buxhet dhe financa do të rilativ Ramadanit dhe mandej e hapëm diskutimit. Faleminderit kryesues, nderuar kryetar, nën kryetar, drejtar, asamblez dhe të jertë planeshëm.
jam shumë i shkurt, materialin e kemi dorëzu me kohë, e kemi paraqit një raport shpenzimeve detal, shpenzimeve dhe të hyra për periudhën janar-mars 2020. Si pas legislacionin fuqi, e kemi obligim ligjor që të raportojmë në periudha periodike. Në mars e kemi pas edhe raportin vjetor të shpenzimeve, tash e kemi raportin tremujor. E kemi dorëzu materialin me kohë dhe në këtë material e kemi të specifikuar se alokimi është bërë për 6 muaj, pasi siç e dini edhe jo, aprovimi i buxhetit të bën në javën e fundit. Kurse shpenzimi është për 3 muajorin. Në raport kemi të paraqitur raportin detaj me të gjitha kategoritë ekonomike, raportin e investimeve, lëndët ekzekutuara në katësori, raportin e të hyra dhe raportin e shpenzimeve në bazë të kodeve ekonomike. Raporti i buxhetit dhe shpenzimin e bazë të burimit të mjetëve, 10 që ka qenë 52.57%, të hyrat vetanake 42.79%, totali i shpenzimit ka qenë 50.30%. E kemi të specifikume edhe buxhetit dhe shpenzimit si pas kategorive ekonomike, kryesisht në këtë periudhë për shkak e thashmajre të mos aprovimit buxhetit, shpenzimi i buxhetit është bënë si pas alokimi që bënë një 12 për se cilin muj, janar, shkurt dhe mars, rroga dhe poga, mollra dhe shërbime dhe shpenzime komunale, subvencione dhe transfera, pasuri jo financiare, totali është 52.30%. Buxheti dhe shpenzime nga granti qeveritarë 10 është 52.57%, buxhetin nga të hyrat vetanake është 42.79%, ashtu si që dhenit të hyrat, bartjen e të hyrave dhe rritjen e të hyrave kemi aprovu në seancën e marsit, alokimi i tyre është bërë në muajin prill që të raportojmë në tre muajorin e dytë. Nuk pi specifikoj për së cilin nuk për specifikoj ose nuk për me zgjati për së cilin zyre sa ka shpenzu se e keni materialin. Totali pra është 52.30%. E kemi shpenzimet e investimeve kapitale të specifikuna prej se cilet zyre që në bërë shumë e alokume dhe shpenzimi për investime kapitale. Totali është 40.465.14%. Gjithashtu e kemi në raport të specifikume dhe pagesat e bëra nga thesari për periudhën janar-mars, kodet nga cilat programe janë marë, për kënë është pagu dhe shuma, totali është 34.693.21%. Gjithashtu e kemi një tabel të planifikimin e të hyrave vetanake janar-mars 2020, totali ka qenë 320.793.15 euro, apo 15.42% e inkasimit në total. Gjithashtu e kemi dhe krahasimin mes dy viteve, dhe më dhe 3 mujorshit 2020 dhe 3 mujorshit janar mars 2019. Edhe këtu kemi një trend të rritjes, edhe pse kemi pos të i kalem të hyrave, e kemi një të i kalem të hyrës e përgjithshme për 14.48%, e cila është një rezultat jashtëzakonisht i mirë. Gjithashtu e kemi edhe një të i kalem të hyrës në të tem në pronë, gjithashtu kemi post të i kalem të bost të asoj që ka kemi planifikuar, e kemi të i kalimin edhe në periudhën, në krasim e periudhën para proke 3 mujorë që të vitit 2019, për 21.57%. Në fond e keni tabelen, si pas kodeve ekonomike për këtë periudhë, për së cilin shpenzim që është bë. Edhe njerë po thamë, kjo është si pasoj e mos aprovimit të buxhetit në nivel qëndror, gjithashtu është aloku buxhetin e 12-ta me vendim të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Faleminderit. Faleminderit drejtore, hapo diskutimin për anëtarët e Kuvendit, nëse dikur do të diskutojë. Nëse s'ka diskutues, vazhdojmë tutje me pikën tjetër. Okej, është obligim ligjor, drejtori e dha, faleminderit drejtor. Vazhdojmë me pikën e 4, trenit ditës. Propozim rregullore për ndarjen e bursave për student komunës së Lipjanit. Fillimisht ja japim fjalën drejtoreshës së arsimit, zonjës Elmaze Behluli, mandej hapim diskutimin.
Faleminderit kryesues. Përshëndetje edhe një herë. Me kërkesën e kryetarit të komunës Zotëri Imri Ahmeti, është iniciuar procedura për hartimin e kësaj propozim rregullore. Duke marrë parasysh mungesën e një rregulloreje të tillë dhe pamundësinë për ndarjen e bursave për studentët e komunës tonë. Kjo propozim rregullore është hartuar në pajtim me dispozitat ligjore dhe ka qenë në diskutim publik 30 ditë dhe brenda kësaj periode është mbajtur edhe debat publik. Me buxhetin e këtij viti janë planifikuar 40.000 euro për bursa për studentët të cilat pas miratimit dhe hyrjes në fuqi të kësaj rregulloreje do nxirret vendem nga kryetari i komunës mbi lartësinë, shumën e bursës dhe numrin e bursave që do të ndohen këtë vit nëpërmjet shpalljes publike që do ta bëj drejtorati për arsim. Me këtë rregullore përsaktohen kushtet, kriteret, kozgjatja e realizimit të bursës dhe procedurat për ndarjen e bursave për student të cilët studiojnë në universitetet publike të Republikës së Kosovës. Bursa ndohen për periudhën kohore nga 1 tetori deri më 30 shtator të vitit vijues akademik shkollor. Përparësi në fitimin e së drejtës për bursë do të kenë studentët që studiojnë në drejtime deficitare. Ndërsa, fëmijët e dëshmorëve që studiojnë në universitetet publike të Republikës së Kosovës, bursën e përfitojnë me automatizëm. Çdo herë kur komuna shpall thirrje publike. Bursat për student do të ndohen nga komisioni formuar me vendim të kryetarit të komunës. Kushtet dhe kriteret janë përcaktuar 8 dhe 9 të kësaj rregulloreje. Përfitues janë studentët pa dallime që studiojnë në Universitetin Publik të Republikës së Kosovës. Lista e përfituesve do të publikohet. Palët kanë të drejtë ankese në Komisionin e Ankesave, kurse mjetet financiare do të alokohen gjatë vit fiskal në gjirologaritë bankare të përfituesve, në bankën të cilën studenti apo studentja e ka përzgjedhur. Propozim rregulloria përmban gjithsej dy kapituj të njëjtë. Pra, nga të cekurat më lartë, kërkojmë nga kuvendi i komunës miratimin e kësaj propozim rregulloreje. Ju faleminderit. Amandej, Albani, Shkelzeni, Arbeni, Majlinda, më falë. Faleminderit, kryesues. Kjo dhe ata të cilët mendojnë të përfitojnë, është mirë që komuna ka marrë iniciativë apo ka procedu këtë rregullore pak e vonuar, sepse ndoshta ne jemi si komunat e cila me vitet tona e kam personalisht e përkroj dhe përgëzoj komisionin që ka bërë këtë rregullore. Në ne komiteti i kemi dhënë disa vërejtje të cilat nuk u përmendën këtu as nga drejtorisha dhe as nga kryesuesi. Është një 5 ku thotë numri i bursave kryet për një bursë që ndahet për një vit akademik. Unë mendoj që nuk do të më lënë diskrecionin e kryetarit të komunës me vendosë sa bursa dhe shumën. Mirë, po ne duhet me këtë rregullore ta rregullojmë një herë mirë se sa do të jetë shuma e bursave. Sa i përket numrit përfituesve do të jetë aq sa komuna ka në dispozicion mjete financiare për atë vit. Pra, në mbledhjet komitetit e përmendi që është planifiku 500 euro për bursë, prandaj unë në vend këti neni e kishë komplet neni dhe me caktu që shuma e bursët jetë 500 euro, ndërsa numri përfituesve do të jetë varsisht prej shumës që buxhetit që disponon komuna për atë vetë.
pra mos ta lojmë në diskrecionin e kryetarit. Mirë po ne si kuvend vetë të bëjmë sakt se sa dhe tjetë shuma. Njën 5.1.6, kur ka thënë që një student nuk mund të jetë përfitues si dy bursave nga komuna për një vit akademik. Komuna nuk je bursa. Është, po një një tëtë më falë, po. Një pikë gjashtë, unë mendoj që është një gabim, sepse nuk është shumë i pa kuptim, nuk e di që ka mendu drejtëresh komisionin lidhje me këtë, për ndryshë më propozoj me u heqë krejt, përshka që është shumë i pa kuptim. Ndërsa tek një një nëndë, është pika 3, për arsim pranë komunës Lipjanit ka të drejti përcaktoj edhe kriteret tjera shtesë në thirin publike për ndarjen e bursave për student. Edhe këtu nuk pajtohem, nuk duhet me lanë në kriteret për përfitimin e bursës, vetëm në kriter të cilin komunitoria mundet me bosh të qështja në drejtime deficitare. Pra aja do të bën listën se cilat janë drejtime deficitare të cilat mungojnë në komunën e Lipjanit dhe në bas të tyre edhe të bëjë edhe shpalljen publike për përfitimin e bursës. Pra këto janë vërejtjet e mija, për ndryshon e kam një propozim pak ma të veçantë për këtë vete, ku pa që një komune e Kosovës e ka bërë pak ma ndryshe me që kemi një vetë ju të zakonshëm, ka ndarë bursa për gjithë studentët e komunës. Pra, unë po propozoj që shuma këtë vetë pandemie, e di që janë prej ekonominë familjare dhe do shta do tishtë studentët tanë. Faleminderit. Faleminderit. Dëmëturie, Alban, përno Alban Salihu. Përshëndetje për të gjithë. Njërën prej çështjeve që pota me ngritve që ngriti para folësja, roti për arsim pranë komunës e Lipjanit, ka të drejtë të përcaktoj edhe kriterit tjera shtetë për studentë e komunës e Lipjanit. Pika tjetër që do shta me ngrit është të njën 6, të venjë antar nga drejtorati për buxhet dhe financa. Këtu menoj që u do shtë në përfshi edhe kuvendi me propozimet e veta, se jo mos të ketë edhe antar nga kuvendi, mundësish nga opozita, për shkak të transparent të propozuar nga kuvendi komunal. Faleminderit. Faleminderit Alban, Majlinda, Sulejmani, Mandej, Shkërzen, Bislimi. Përshëndetje për gjithë, faleminderit kryesues. Sa i përket rregullorës për ndarjen e bursave, në emrin tim personal dhe në emrin të grupit parlamentar të LDK-s, më jashtëzakonisht mirë që po ofrohet një mundësi dhe një mbështetje financiare studentëve të dalluar të komunës tonë. Besoj që kjo është më e pakta që mundemi me bë për një kategori të tillë studentëve dhe shpresoj që këto përpjekje tona nuk do ndalen asnjëherë për ta, për shkak që në këtë mënyrë ne u krijojmë një mundësi atyre për një përgatitje intelektuale e ku më pas shpresoj që këta studentë në të ardhmen edhe kanë me qenë kontribusit më të mëdhej në zhvillimin e qytetit Lipjanit. Besoj që rreth procedurave, ashtu si që i ceki edhe dëvrejtje rreth procedurave apo kriterëve dhe artimit të kësaj rregulloje. Shuma prej 14.000 eurove planifikuar për të ndoar, që pse jo në vitet në vazhdem të rritët edhe po ashtu të rritët edhe numri studentëve cilët do të përfitojnë nga kjo mundësi. Faleminderit. Faleminderit Majlinda, Shkëlzen, Bislimi, Arben, Mandej, Mosifemi. Faleminderit, inderuari, mendoj që është një rregullore e vonuar, është dashur pa viteve më pashme, si dhe kolegja më herët. Unë veç deshta një sqarem të neni 8.1.4, të mos jenë shfryzus në dhe mek, apo i bjen që ata që kanë marë burs prej Universitetit Prishtinës, të mos kënë drejt me apliku për bursën komunale, apo Falim diri Shkëllëzen, Arben Salihu, Mandej Femiri Gjifi. Falënderit të njerë kërësush për shëndetje për gjithë. Kisha pas një propozim, apo në fakt dy propozime, të neni 4, thëtë përfitusit e bursës me automatizëm, që në fakt në dërlidhet me
neni 9, pike 1, pike 3, që thëtë fëmijët e martirëve dhe veteranëve e kështu më radhë, pike, mbetet vetëm fëmijët e veteranëve, invalidëve e kështu më edhe të tjere, dhe më thonë. Gjithashtu, të neni 9, pike 1, pike 10, të studentë apo studentja që nuk i ka 2 prindrit, vlerësohet me 10 pike, kisha propozuar që të jetë ata cilët nuk e kanë njërin apo 2 prindrit, sepse në fakt vdekja njërit prind ndikon në ekonominë, sidomos kur është në pyetje prindi i cili është i punësuar. Propozoj këto 2 pika të ndryshohen, të bënë përfitues me automatizëm edhe fëmijët e martirëve dhe fëmijët cilët e kanë humbë njërin ose 2 prindrit. Faleminderit. Faleminderit Arben Fehmere Xhepi. Përshëndetje për të gjithë. Kjo rregullore është mirë se ardhën për studentët e komunës Lipjanit, kështu që kanë mundësi që të studiojnë për shkak të fakultetit. Te komuniteti juon, te komuniteti Jashkali është problem se nuk kemë na për shkak nxënës që janë me nota të larta, edhe nuk kemë fakultete që as sa kemë. Po është problemi të nxënësat e komunitetit e shkollën e mesme, e vijojnë kurse shkollën në fakultet nuk mund të regjistrohen se nuk kanë kushte shka të regjistrohen. Ka shumë nxënës mu shkëlluar. Kështu që është e mirë kjo se ardhen për komunitetin, që edhe komunat të ndihmojnë disa nxënësve që kanë mundësi që edhe ata të vijojnë fakultetin dhe të studiojnë fakultetin. Po kësha pasën në një shqecim që kjo rregullore të miratuat për studentat që në të ardhme në bilit të shtuat komunitet dhe dhe 5 pikë. Ju falem dhe ju. Të shë jemi në fazën që duhet të aprovohet, sepse besoj që në bugjet jenë 40 mjerët ndome, si që referej drejtëresh arsimit, duhet procedohen. Është mirë që janë fut në bugjet dhe besoj kjo shumë duhet me mbajt nëse së mund të shtohet së pokot matë kështu. Mund tjenë do vrejtje që janë edhe teknike nështë apo edhe të arsyshme. Më rjeni të them kështu e para, dilema ime është tek universiteti publik. A duhet përjashtohen këtë privat. Nuk e tha kërkush. Në një 4, menej që automatizëm vlenë vetëm për publikë. Unë e dëgjova propozimin të sfundit që edhe martirëve, por nëse i futme dhe martirët, atër nuk kemë nevoj me shpalë konkurs, dileme jemë. Kjo për të martirët dhe të tjertë, ne i kemi vlerësu me 10 pikë plus. Martirët të invalidve i keni atje në kriterë. A nëse e bëjmë me automatizëm, tjeni të bindur atër që nuk kemë nevoj me shpalë konkurs. Sepse nëse e lo të redel që të dhe fëmi mund tjenë komunitetve, veteranve, invalidve të tyre. Me automatizëm është problem, duhet jemi korekt. Dhe nuk jemi duke ndo lëmosh për familje që kanë kontribu, e asë për familje që janë skamnore, e asë për komunitetet që dhe femija. Ne jemi të doshtë me ndërtu kuadra për këtë ven. Nëse dojna me ndërtu kuadra për këtë ven, atër do të mi posë të kriteret që i kemë. Jo më thirë, ndo kriteret që nuk do duhe më thirë. Bese po kuptohemi kështu shumë sinqeresh për flasë. Ideja është bashkë me juve në e patu maherët një referencë lidur me gjuën Gjermona, po? Që kemi të rjoshe, asë s'kon kërë kërkosh, asë kemë. Dhe të kemi profilet, caktura që dojnë me bërë lëmosha dhe lëshime tila, të dojnë me bërë nërë, sepse në këtë rast nuk jemë të dojnë me bërë nërë. Këtë rast jemë të dojnë me ndërtu një vizion të kuadrat për të armen e Lipjanit. Dhe kjo nuk bëhet për dit. Kjo bëhet sot dhe mbetet kështu. Pra dhe kësha luta, keni mirëkuptimin dhe ta keni fokusin e qëllimit rregullores. Janë turnin të Lipjanit për kuadrat e arshme. Kjo, sot jo mone, se vjetë tjetëri këtët dhe kështu do të me vazhdu. Pikpomet kësoj, mbrone kështu dhe ju kshalu ta keni mirë kuptimin që ne kemi të kriteret i keni të rënditur që studentet që vinë nga familjet e martirëve, të veteranve, të invalidet vlerësohen me 10 pikë më plus. Dhe mene që është një lecim, sepse 10 pikë më shumë, se so studenti i njëjtë i një familje tjetër. Po flasmi me për kriteret të avancur të këtyre familje.
Tek kriteret shtesë e përmend 2-3 vet, nuk e di, ndoshta është dashme specifiku, po këtu është menuar për kritere krejt tjera teknike. Për shembull, kur shpallet konkursi, duhet më ju tregu njerëzve që duhet më pru diplomën e notarizuar certifikatave, duhet më pru dokumentet ose origjinale ose të notarizuar, janë do kritere tjera, po jo kritere për marrjen e bursës. A dhe të keni qartë. Kritere formale juridike, që nështë da dosh me shtu një fjali formale juridike, ose di që shme mërtu, në mënyrë që të mos ketë impact kriter tjetër shtetë për ndarjet bursën, po kriter për të implementuar regulorën. Besa e kuptum, edhe menej tek neni 8, 1.6 është edhe për mu është pa nevojshme kjo fjora nga komunat heqet. Një student nuk mund tjetë përfitu si dy bursa mjaftën, për njëtin vetë akademik shkollor. Shikoni ka bursa që ndonë edhe fondacionet tjera. Dhe studentet që janë shumë të mirë, ne e kemi një student, jash zakon shumë di pjone, është i babushit, dikush e di, dikush se din, që a i ka marrë diso bursa. Prandaj po të dëshirojmë me këte, me mohu, që njerëzit mos me pos, të njëtit njerëz me marrë bursa dhe në komunës gjithkon, po komunat ke e studentve që mund të përfitojnë këtë rast. Unë mora, nështë pa drejt një emër në këtë rast e përmena, po e di që ka dhe raste tjera të studentve që kanë bursa nga fondacionet të tjera të ndryshme në nivel vendi. Unë menej që tek pika 1.8 e nenit 9, ose të 1.1 tjetër është mirë me shtu edhe 10.1 plus për studentet e komuniteteve pakicë. Kërësisht pajtona me femin, që këtë duhet me 10.1 plus të shtohet, edhe kësha sugjeru që tek studentet që nuk i kanë dy prindit shtohet plus kjo që e referaj hoxha se emni miki të futet. Pra, mërej këto dy e në të rëndësishme. Nuk e di të kjo neni 5 e ndëru me lume. Nuk o problemi i kryetarit, na muna sëtë me shkru këtë 500 ose 1000, që shdo një bojmë, po kjo variantë. Prej vitin vetë. Po edhe numri varian edhe shuma. Nëse mujna me ndo vitin e arshëm 100 euro, do të ishte shumë mirë, apo? Nëse mujna me ndo 200 mi, pra ndaj do të me ndru regulorën për vetë, se dhjemi qartë. Për të mos e ndru regulorën, me nëjë edhe shuma në regulorën nuk caktuhet. Nuk është praktik në regulorën më shku shuma. Nuk këm po diku në regulorën që e përsa këtë shuma në mjetëve. Sinqeresht, nëse unë nuk e kam atë dertë, nëse pajtoni sot e shkrujmë, se kam atë dertë, nëse di jam e qartë, veç që juridikisht është e pa qëndrushme me shënu shumën në regulore. Do të pak, aja po djetë publikë është 500 euro për një student për këtë vetë. Nuk kem qajmë shefme dhe nuk do tjetë në ryshe. Por a futët në regulore është qështë që do të me përmenimin tam nuk e kisha ashti, sepse kjo varian. Kjo varian. Nëse në konkursin e parë, hipotetikisht, po themi, konkurën vetëm 50 vetë. Apo? Shumën mund të abojmë 800 euro pastaj. A ti e le 500. Se di jemi qartë, nuk mund është ta precizaj, sepse ke përgjët penges administrative më vanë. Alboni pat një kërkesë në komision. Unë menej që ekzekutivi dhe legislativi kanë me Alban, dhe legislativi mund tjetë pjesëmarës në gjdo komision. Do të kërkoj për tana partive që uve politike me poskalinjerin komision të vlerësi me të dhe gjithësoj. Asë një tro këtë hile nuk do të ketë, sepse të funi-funi të janë kriterët shumë pas të ta, po e shenit cilat janë kriterët. Dilema është në 8, 1.6, ku thë nuk mund të jetë përfitu si dy bursa që të fjore nga komuna është mirë të iqet. Kryetar, edhe ki dhe 1.4 që ndërlidhet, nështë atë të me jek 1.6 në krejt. Po, njëjt, njëjt është aja. Ta është 1.6. Të cilinem dhe të? Të 1.8.1.4. Jo, jo, këto është dush me jek, pëse me jek? Jo, jo, është, nëse jekëm komunat, anë jetë në gjashëm, dhe më honë. Dhe me jekë nështë a ketë një... Shtes të këne një pikë nëmë ose një pikë tëtë, që këtëni që studentëve nga komunitetet jo shumis të ishtuën plus 10 pikë. Nëmë, heqë në lirish komplet, sepse administrata e drejtorisë së arsimit edhe pak e të nënë i kërkon këto qështet formale, të këtër nuk nëmë që mund fshjet krejti, dhe pika 3 e pikë 1.9.
Urna Ramez, edhe mandej Afrimi. Falënderit kryesues, ju falenderoj dhe ju përshëndes për këtë propozim rregullore. Mirë po, unë një nuk e kam të qartë. Tash kur është pyetja domthonë studentat e familjeve dëshmorëve, studentat e veteranëve, edhe studentat e martërve. Kush do të jenë këta? Veterant, më nuk kanë studenta. Familjet e dëshmorëve, studenta. Martërt nuk kanë direkt, do më fëmiu i veteranit është rritë. Fëmiu, sidomos, këta studenta. Apo bëhet fjallë për nipat e tyne, vetëm ma sjaroni, apo për fëmijët. Në rrasë është për fëmijët e tyre, shumica e në bo burrat, ashtë nuk janë më studenta, kry studimet, do e në bo plesh. Vetëm në qovë se është fjalla për nipat e tyne, apo i fusëm nipat e tyne, apo direkt. Ju kisha lutë, ma sjaroni që ta. Falënderit. Falënderit, e kemi diskutuar në komitet, ka fëmijë dëshmorë që është 20 vjeç, edhe në është ata që rizron fakultetit, s'ko lidhi. Arben Salihu, mandaj Afrimi, edhe Ekzuna. Falënderit, kryesues, si duke paka shumë veç tha Luani ato që deshta me thonë, qëllimisht përmena fëmijët e martirëve, sepse po flitet 20 vite mas luftë dhe shumica e tyre ose i kanë kry studimet ose nuk kanë më fare me ta, për ata në ashta flitet për një periudhë 2-3 vite edhe fëmijët e tyre dhe më thonë veç i përfundojnë studimet. Që njëhet ose viktimat civile. Faleminderit. Faleminderit Arben, Afrimi Ftori. Mandej e këzuna vëtyqi Albani tani. Falënderit kryesues. Kretë këtu debate që po i bëjmë tash është në të mirë në tasoj që të kemi një regulore e cila kome vlje dhe për vitet në vijem. Në komitet atje jemi mundu me i dhonë ndihmesa tona që kjo regulore të jetë soma bazike. Të tillë dhe thelbi i përmbajtjes së kësaj rregullore qëllimin e ka që të përfitojnë studentët. Unë bile aty në komitet e propozova po them çdo sugjerim edhe çdo propozim i jonë të mirë për bazë, por edhe mund të mos mirë për bazë, që edhe termi edhe dash arsyet për çka. Drejtoresha se komuna e Lipionit varësisht nga mjetet financiare ka në dispozicion e mandej insistimin në pyetjen tonë në morëm përgjigjen që kjo shumë është dikon 40.000 euro. Morë në logaritjet matematikore kishëm propozu që kjo shumë propozimi jonë të është kalon asë kalon tje dikon 500-600 euro për student. E unë këtu kisha me pasë dhe një propozim që mund të shtohet me një në caktum që në vitin arshëm studentët që dëshmojnë në rritjen e kushtit për vitin në VM me automatizëm tjenë edhe përfitus të bursës, e kështu ka qenë edhe në të kalumën. Në më thonë me dëshmu atë që studenti në vitin paraprake e ka përfituar një burs në mënyrë meritore. Faleminderit. Ekzona Vytyqi. Faleminderit kryesues, sigurisht që në rregullore të tillë e përkrojnë kuptim të plot të fjales, përveç që është dhe thjesht po investojmë në resursin tonë njerëzor cilën e kemi. Ma kujtoj një detaj shumë të vogël kryetari kur e i përmendi kuadrot, unë e këto student cilët kanë falë punës e tyne, kanë pasur
Tartet larta kanë arritë në lëmin e arsimit edhe që posedojnë certifikat nivellit qof komtar ose ndërkomtar, që po besoj që janë edhe këta një grup deficitar. Tjetra isha këthyë dhe njëherë të njëni 2 të fushve primi, ku thot se komuna Lipjanit, varsisht nga mjetet financiare që i ka në dispozicion, këtu po mendoj që me shtu edhe një fjalë në bashkëpunim me donator. I kisha aftu sidomos bizneset e komunës sonë, që ata është dëshmu që e ka një kulturë donacionit që kur është fjala për ndarjen e bursës me na ndihmu në këtë aspekt. Tjetra më vjen mirë që rregulloret e tilla po kalojnë përmes asamblesë edhe neve po na jepet mundësi që me... Faleminderit Ekzona Alban Salihu. Dola vetë e kuptoj dallimin e kompetencave mes të kuvendit komunal dhe kryetarit, por ne u bazova duke analizuar disa formime të komisionet nga ka kuvende tjera të Kosovës edhe poshtë plot në këtë komision janë të përfshin edhe anëtarë nga kuvendi komunal edhe pse jo shoqëria civile. Për shembull me një komision me një komunë tjetër e poshtë që është i përbërë nga 5 anëtarë sipas formulës, 2 nga kuvendi, 2 nga ekzekutivi dhe 1 nga shoqëria civile. Pra kërkesa jam është për hir të rritjes së transparencës. Besoj e kish ndihmu rritjen e transparencës nëse ish përfshi shoqëria civile edhe 2 propozime nga kuvendi. Po faleminderit Orna Lume. Gjatë, po ndoshta me e përmirësu edhe kryetarin edhe kryesusin, kur dhe të thanë që kryetari tha që kemi munges për shembul të pediatria, apo studime në pediatri janë studime post-universitare, që diskualifikohen me këtë kryetar, ku thot që të gjithë përjashtohen studentët me studime pas-universitare, master dhe doktoraturë. Njëjtën e tha dhe kryesusi, prandaj është shumë rregullore edhe me këtë konkurs publik, po ta zbatoj në përpikmëri rregulloren për subvencione, ku janë të listuar edhe kategori për me i subvencionu disa kategori duke përfshirë edhe nxënësuar, ato i ne i kemi përmend, nxënësit që studiojnë jashtë vendit, që kanë përfituar bursa, e që kryetarit komunës, prindrit e tyre ju kanë parashtruar për me mbështet komuna, sepse është shumë e papërballueshme për familjet për me e realizu në ata nxënës e kanë fitu në shtetet perëndimore. Faleminderit. Faleminderit Lume, a ka diskutir? Nëse... Naza, me do fjallin, a? Në ata? Në atër... Përshëndetje për gjithë. Edhe në logaritë do të që do të futët do të në regulore edhe qështja e universitetet e vëse kolegjeve private, pasi që me funksionë parabar para ligjit. Do të njëjtë, si publike, si private. Ne dim do të se kem departamentën UP do të në universitetin publike që nuk e në akreditu, nuk e kanë plesu kriteret, që që jenë barabara të. Se më si pranim do të të dhe të kolegjit private. Ne kemi kodrat mira të, do të që nuk kanë pas më si për një arsye ndryshme të tjenë, ose nuk me në UP, po janë profile që ata e pëlqejnë ose janë të mira do të përvendin në kolegjit private dhe kanë shku në ato kolegje. Nuk kanë hapsirë në UP. Një vlerësone. Pastaj edhe një zdi që shmet qështja të që përmeni Arbeni nëse s'ka bëj të qështja fëmive që kanë munges të dy prendve. Ishte kështo? A i kërkaj nëse s'ka bëj që t'jenë dhe edhe student që kanë vetëm një prend. Unë menej që aja nuk dhe t'eshte ndrenë t'jenë, pasi që deshtu më fëse s'deshtu me pranu student ose fëmi që do të rritën me ka një prend do t'kemi shumë. Po e shumë ishte numri divorcë vësh në rritë, deshtu më fëse me pranu do të numri divorcë vësh në rritë, ato së ne më shefë, në së ne mojmë. Që që do të ishte mirë që mos ju mohot edhe studentëve të kolegjeve private se ka kuadra të mira atë. Neni ku propozoi Arbeni, thot studenti ose studentja që nuk i ka dy prindrit në jetë, ju të ndarë. Po
kryesus. Nëse zgabaj Arbeni nuk është prezent, edhe propozim do thotë që fëmijët ose studenta që jetojnë me një prind. Jo, veç ta me shtu që nuk i ka gjallë, një anin ose të dytë. Ose dhe që tjetë dërisa që një prind, dërisa që një prind, do thotë ka mundësi do thotë ajë me finansu. Kjo dëshmu... Faleminderit, a ka diskutime tjera? Nësë ka, unë vetëm të kjo pika, para se me qitë në votim, të neni te që ta kryetari me jek pike 1.6, komuna i ndonë të bursa, është neni 1.4 të mësjetë shrydzusit të ndonë një bursë tjetër për vitin e njëjt akademik. Këtu me do që du të me shtu neni 8.1.4, se ja pa mundësojnja nëse merë në bursë për ndonë një organizatë me qita. Nështë du të me shtu një fjallë këtu. Po kjo ja pa mundësën tani nëse merë përfitus në... Okej, okay, vazhdojnë. Atëre, po procedoj me votim, me disa propozime që o bon që do t'i ledzoj pastaj, është propozim regulore për ndarjen e bursave për student. Neni 8 të hiqet pika 1.6, hiqet krejt, neni 9 pikës 1.10, ishtë, do bëhon, aktualisht është studentja që nuk i ka 2.10 pikë, do të me të shtojmë, ashtu si shte propozimi, studenti ose studentja që nuk i ka 1 ose 2 prindrit në jetë, vlerësohet me 10 pikë, dhe shtohet një pikë e re, pika 1.11, studentet e komuniteteve jo shumicë të vlerësohen me 10 pikë. Do bëhon të neni 9, shtohet edhe pika 1.11 dhe hjeket pika e 3 e nenit 9, hjeket krejt. Drejtorati për arsim pranë komunës e Lipjanit ka të drejt të përcaktoj edhe kriterit tjera shtes në thirjen publike për ndarën e bursave për student të komunës e Lipjanit, pika 3 dhe mund të hjeket komplet. Tu e qesë në votim këtë propozim me propozimet që i dhash kush është për urna. Nuk mundja me përmena në shtim për gjithë. Nuk mundja me ndo një komunitet ose një tjetër. Komunitetet jo shumit. Ke. Dhe veç vlerëson me 10 pikë, plus kriterit tjera. Bë ca feme, nuk do me thonë që e merë me automatizm, po ju dhamë për parësim i aftu 10 pikë gjithë studentve që në të komuniteteve jo shumit, apo jo shqiptare. Po të i bazu në kriterit ma lartë që janë, veç i kanë 10 pikë plus. E qesë në votim me propozimet që i lexuam, që i dhatë ju edhe kryetarët gjithë, kush është për propozim regulore për ndarjen e bursa për student të komunës së Lipjanit me disa ndryshime që i lexuam a herët. 30 vota për, kundër, abstenim, një abstenim, a? A jonë gjitha? 31 jena? 31 vota për gjitha votat, konstatoj se kalon edhe kjo pik. Vazhdojmë në pikën tjetër me radhë, është pika e 5, propozim vendim për zëvendësimin e antarëve të këshillit komunal për sigurinë në bashkësi KKSB, ja jap fjallën. Faleminderit kryesues, përshëndetje për gjithë, të nderuar asambles, para vetës keni propozim vendimin për zëvendësimin e 3 antarëve të këshillit komunal për sigurinë. Ta antarë, zotri Gjevdet Bytyqi, nga Bashkësia Islame me numër rëndor në listë të këshillit komunal për sigurinë bashkësi, zëvendësohet me zotri Zaim Baftiu. Në ndë, zotri Ylber Reqica, nga OJQ Apolit, në ndë nga zotri Muhammed Qeriqi. Dhe në ndë tre, Rasim Hasani, ishtë drejtori DKA-s, tani drejtori i DSHP-s në numër rëndor 14 në listën antarëve të këshillit komunal për sigurinë bashkësi, zëvendësohet nga zonja Elmaze Behluli, drejtoresh e DKA-s. Votoni dhe ta miratoni këtë propozim vendim.
Faleminderit drejtora, ka diskutime? Nëse s'ka eces në votim, kush është për propozimin e vendimit për zaventimin e antarëve të Këshillit Komunal për Sigurinë Bashkësi KKSB? Do janë jashtë. 27 vota për kundër abstenime a ka? Konstatoj se kalon me 27 vota për që janë gjitha prezent. Vazhdojmë me pikën e 6, propozim vendim për shpallin për shpallin e Zotit Halil Kastrati, qytetar nderi i komunit. Falem dhe njëherë kryesus, në fakt besa e këni kuptu idenë, i kam propozu kuvendit për përputhje me referencat ligjore që i dhanë kryetarit komunës, që kësaj radhe për nërë të 12 qershorit ditës lirimit në ceremoninë zyrtare që do të dojmë majt këtë ditë, kuvendit a shpallë qytetar nderi Zotin Halil Kastrati. Mënej që përvëmëtarin dhe angazhimin e ti, tjarë zakon shumë në sferën e humanizmit, bamërsis dhe aktiviteteve të tja që janë mirëqenin e qytetarve të komunës janë tjarë zakon shme. Unë nuk du me folë gjatë për te, besaj gjithë e njeni, po më leni të them që për Lipjan ka bo një kontribut tjarë zakon shumë. Janë 6 banesa që a i kanë nda në teritorin e komunës tonë, janë 10 shtëpi që janë ndërtu bashkë me neve në vitin e kalumë dhe 2 të tjera që nda që jashtë vendit i ka financuë që janë qytetarë të komunës tonë, është një kuzhinë që po funksionon në janjeve cilën e funksion organizata që jetimet e Ballkanit që u dhejtë Zotë Halil Kastrati. Mënej që për Lipjanin do të ishte nderi veçantë që tjetë qytetarë nderi i komunës Lipjanit. Julius që ta aprovoni propozimin tonë, besoj që është propozimi qëlluar dhe një njeri me vlera që i ka kontribuar, me mleri të athekseve të një rast që zakonshëm. Në kohën e pikut, kur të them drejten, as një një gjallë nuk e poshen qytet Lipjanit, Halili me kamion në gadojnë ndim. Dhe ju vekserodhe, po në gadojnë ndim vazhdimisht edhe këtë komunat Kosovës edhe këtë qytetarve. Kështu që unë për veti, menej që është i qëllum edhe ju kësha lut me aprovu. E hapëm diskutimin nëse dikush donë me diskutu. Nëse s'ka diskutim, pajtoni gjithë, unë e qesë në votim. Propozim vendim për shpallin e Zotit Halil Kastrati, qytetar nderi i komunës e Lipjanit, kush është për këti propozim vendimi? Kundër abstenime, 26 vota për që janë prezent, konstatoj se aprovohet propozim vendimi për shpallin e Zotit Halil Kastrati, qytetar nderi i komunës së Lipjanit. Urime për Zotin Halil Kastrati, vazhdojmë me pikën e funit, është pika e 7, propozim vendim për ndarjen e mjeteve financiare për punëtorët e komunës së Lipjanit që kanë punuar në teren gjatë pandemisë COVID-19, prapja fjallin kryetarit komunës që ta propozoj këtë vendim, mandej nëse ka diskutime apo diskutime. Në fakt, këtë farë propozimi ka pas në kryetari, po u deshtë me shku me një takim. Shikoni me masat fiskalet ndërmora në kod pandemisë, janë paguar një kategori e punëtorëve dhe të administratës, si që janë inspektorët e komunës, zjarë fiksit dhe një pjesë. Tjetër janë paguar edhe shëndetësia, e dini, dhe këto janë një nivelli qendror. Një pjesë e punëtorëve që kanë qenë të ekspozuar direkt me situatën e pandemisë dhe që pandërprej ka punu, janë këtë të listuar dhe cilët kanë qenë aktiv në teren gjatë gjithë kohës, edhe atëherë kur në zakonshme të levizit dhe ka pas një respektim tyre regullën. Unë i kam listu e emrat e këtyre këtë, në fakt, këtë periude ka udhëheqë në nënkryetari Fauz Gjemali, këtë nga lista janë të priashtu më drejtartë edhe vetë Fauzi, po është i priashtu më edhe Leti Framadoni që gjatë gjithë kohës ka qenë atë, edhe Avni Ulluri, edhe drejtartë tjerë, mos të i përmeni këtë me emra, sepse mos temi së të katerorë, po jam i bindu që ka 12 orë dhe të orë në ditë o dashtë gjatë gjithë asoj periude me nejtë. Nuk ka qenë e letë me ndonë bi 156 tonë mil me shkarku e me shpërndonë. Ka këtë njërë që kanë pa edhe e din,
dhe nuk ka qenë lehtë një koordinim jashtëzakonshëm që ka ndodhur me gjithata donator, me gjithato pako ushqimore higjienike. Tani mjetet janë 12.600 euro e sheni në ne, emrat i keni këtu, dhe këto mjetet merren nga fondi që e kemi ndonë në kuvendin e kaluar, nga mjetet që i kemi ndonë 120.000 euro për menaxhimin e situatës me pandemi. Nga ato mjetet që janë nda në mujnë seancën e kaluar, ne aktualisht kemi edhe 53.982 euro mbetje të pashpenzura, që do ta keni sigurisht në raportin final kur të përmbyllet këtë periudha, po aktualisht janë 53.982 euro, nga këtu kërkojmë që ta provohet pagesa. E kom një vetën vështirë edhe zërë me i po njerëzit drejtorat të shpërndo mil, të mos mujt me jadë pagu as një kafe, as një drek. Sepse në atë ku me Sarani kanë qenë byllë këtë dhe restoranët. Ske pos qelë bashkur gjëmë qatë periudhë kohore. Këtë në byllë kanë qenë. Dhe ka qenë njerëzakonisht e ranë për këtë qofë me një drek, qofë me shpenzime ditore të tyre. Dhe është përmenimin tem e pa drejt me i ndonë nga një kategori tjetër e shërbive civil. Por kanë qenë të ekspozuar shkru në të me COVID-19. Pa do është justifiku me arsëtu ma tepër, mene që nuk janë mjetet më loja 12.600 euro, të merën nga molla dhe shërbimet e drejtoratit shëndetësis, atje ku i kemi dediku ato mjetet e ndara për periudë COVID. Ju thashë edhe njëherë, janë 53.982 dhe që kanë tepru nga menaxhimi deri tanishëm dhe mendoj që tashmë jemi në finalet kësaj lufte me pandeminë COVID dhe këto mjete mund të na mbesin atë. Nëse do të kishë mirë kuptimin, kërkoj për krohën. Saliu. Përshëndetje edhe njëherë. Fillimisht nuk është praktike mirë që të vinë pika 3 ditës në kjo nga se kryetori i komunës bashkë me kryetorin e kuvendit e përpiloj një zbashku rendin e ditës dhe kam pas kohë në nevojshme që të tifusin këto pika me kohë. Është praktik që pika të reja të shtohen me propozime nga antarët e kuvendit, por jo edhe të kryetorit. Duhet të them fillimisht që ne si grup i Lëvizjes Vetëvendosje do të votojmë kundër këtij propozimi, dhe për shkak që këto situata kanë predispozita që të keq kuptohen, duhet të sqaroj që ne e njohim dhe e mirë njohim kontributin e gjithë secilit në këtë listë në angazhimin që e ka bërë gjatë kohës së pandemisë, por ne mendojmë që ka pas, megjithatë këta i kanë marrë pagat e tyre, ka pas shumë qytetarë që kanë mbetur pa paga dhe me ndihma shumë më të vogla, dhe ka pos, tash është shumë e nevojshme që mjetët të ndohen në sektorët ku kanë qenë më të goditur në rrimë këmbjen, ka biznisit që janë të goditur edhe ndoshtë të të ishte më drejt që kjo shumë dhe shumë atjera të ndohen për shemëll në mbështetjet bujqësis, në mbështetjet biznisit, edhe pse e di që ne i kemi votu disa lehtësira për biznisit, por mendoj që këta person edhe ne në mënyrat tona kemi kontribuar ku do që në ka dhonë mundësia për shkak që ka qenë të ku kemi pas mundësi dhe ku jemi gjendur. Pra kjo është nuk është që unë ka këtu në listë që mos të përfitoj, po me qenë se këta i kanë morë pokat e tyre, propozoj që mendoj që kjo shumë është mirë të Fillimisht mendoj që ligjërisht na kemi drejt me propozu e ligjërisht ku Andi aprovoj dhe hynë në randit, Alban, është korrekte me propozu, kryetori. E qartë. Tërë, po me gjatë atë, ligjërisht është e drejtë, sepse lejot. Ok, kur ta kryu Alban edhe njerë delë, Alban, nëse më nëshme u dhuru. E para, shikoni, pagat e veta e kanë posë dhe do pëntosh që se nërë hishë kërë këtë. Nuk e mishë këta. Pagat e veta kanë posë edhe shumë sektor tjerë, po që s'kan dollë hisht në puna se kanë po asë shkodën asë shumë sanë tjera. E dhe mon administrat janë 200 e kusur punëtor, po s'kan orë do kur, po pogat i kanë morë dhe ata. Ushtë jo korrekt e mi barazu me ata që kur s'jën orë, me këta që kanë punu edhe të shtunëve dhe djelëve, edhe dhe në dhejtë natës. Këtë është ajdalimi, Alban. Nuk o këtë kur gjo tinza dhe kur gjo pa emra, konkret janë sanët, janë prekshme.
do të thotë nuk është shumë e madhe që pengon ndonjë procedurë, ndonjë investim tjetër. Janë pare që janë dedikuar për menaxhim të Covidit. E dyta, bizneset dhe punëtorët që janë lajmëruar, e përmenda në raportin tim, janë 1500 aplikime për të marrë pagë emergjente 15 qeverisë Kosovës. I kanë marrë edhe ata pa shku hiç në punë kurrë. Pak e shumë që ato që i ka dhonë qeveria, ja ka dhonë. Është mos fiskale e ndërmon një verveni. Po këta kanë punu prej me. Jo konë atë, dalimi është, jashtë zakonisht i madhë Alban. Konkret është pak si të hotë ma tjetër. Unë nuk e kam do mos dëshmesh me pru, mi thonë, ko gjë me rezerve ko marrë me pru, ishte propozim edhe i në nënkryetarit Fauzit që ta aprovojmë në kuvend dhe pranova si propozim të partnerit të qeverisjes lokale në mënyrë që më ju dorë në ndim, sepse konsideraj që e kanë meritu. Qido që tjetë është në vullnetin e ju, unë nuk e kam këtë me detyrim, mi imponu. Nuk e vlenë njëjtë surata që kanë orë 8 orë 10 orë në ditë, surata që kanë orë heqë në administratë rrugat i kanë morë njëjtë, jo veç në administratë, po në segmente tjera. Bile, për dalimin tjetër, inspektorati o pagu ka qenë teren, është pagu zjarë fekset, nuk e dija këna po zjarën këtë mujë, për në pagu, plus, jenë pagu polecet, plus, jenë pagu shëndetësi, plus, bile në shëndetësi, jenë pagu krejtë, për qutë, edhe në akuzoj neve, jo, nuk kem në atë faj kur gjë, sepse është grand tjetër, grand specifik edhe prim ministri të për drejti kryin ato punë. Këtë janë porat administratës, këtë na jenë fajtorë nëse bëjmë shkeli. Po më janë pagu dhe sektor, dhe gjamon e di që shëndetësi, infermjerët dhe mjekët e praktikës përgjithshme kanë merituar ç'problem. Po stomatologës ka pas nevoj. Pa as ginekologu, as sektor tjerë në shëndetësia. E bëjmë këtë punë ma ferë. Në raport me këta që në gëmë. Po është morë një mos fiskale një vërvendi, ju ka lëhë komuna kjo situatë për shtabët e veta emergjente me vepru, disa i paguin, disa i subvencionin, disa i paguin për këmë propozu kurani, ju vendasni për këtë punë. Falemderit, kërëtor, në Alban, replik, më falë, lume, harrova. Jo, vetëm sa për të sharu, unë nuk dyherë thash që e një dhe vlerësoj kontributin e gjithë së cilit. Edhe është e vërtetë që në këtë kohë pandemie shumë qytetarë kanë marrë pagat e tyre të nëjnë shpi. Unë tash pëndon dhe përmenë në rastin tim konkret me kolegët e me punojmë në një kompani private, edhe orari punës është deri në ora 3, kemi punu regullisht ndështë për një mujë deri në ora 8-9. Edhe unë e kolegëve ju kom thonë që kjo është një mision, jemi përballë me një pandemi edhe asë një shpërblim nuk e kemi marrë për këtë punë edhe është në regullë. Për shemblë, qeveria e ka ndonë një shumë, ka 100 euro për së cilin, mu nuk më ka ndonë me arsyetimin që jam antar i kuvendit komunal edhe unë e pranoj këtë vendim për shkak që angazhimin që e kom bon këtë periudhë dhe kom bon me qëllimin që human të gjindim i njën i tjetërt edhe ku shko nevoj ma shumë. Pa dhe njerë për qartësoj unë nuk e kom me angazhimin e ty. Që kemi kalu. Falënderit. Falënderit. Alban, lumëturie. Ne hati mandej Ramizi. Falënderit, kryesus. Kryetar, nuk është e vërtet që punë të cori kanë morë gjithë pa dalim. Kanë morë ata cilët ka pëllut pak të një gjithë, nëse kanë punu, ata jenë pagu nga pakoja fiskale. Fa kjo pako që e cila nga qeveria është diskriminuse, sepse shëndetësia punon me zinxhir. Diskriminu nga kjo pako, sepse i kanë përjashtë punëtor teknik dhe punëtor të administratës të cilët kanë qenë të ekspozum. Dhe mi e jeqë do eri ekspozum. Dhe kjo pako i ka diskriminu, i ka përjashtu komplet. Në muajnë e pari kanë marë, mirë po me drejtoreshën kur folëm, ta dy muajtë nuk do t'i marin punëtor teknik dhe punëtor të administratës të në kuadër të që këmë fës. Andaj, unë mendoj që ndoshta komuna do t'ishte mirë që me fut në list edhe këta punëtor. Nuk është numër shumë i madhë. Faleminderit. Faleminderit, rëndën e atë tërpeza, mandej Ramiz. Përshëndetje njërë për gjithë. Unë e përgëzaj do të të përpozimin e kryetarit për këtë vendim që në ka silë në këtë kuvend për ndarën e mjetët financiare për përtorë që të kanë përnu do të të gjatë kësë i kësë pandemis. Unë e vetë kam pas rastin balhava të punëtorës të ishë do të të mundin dhe sakrificin e tyre që kanë bëgjë këtyre ditëve. Bile, unë e kam pri që kjo list jetë edhe me gjatë se sa që në ka silë tani, sepse shë do të të punë. Deri sa se këtu ngritën të sa shqetsimis
atë dot apo nuk dot paguën këta përmundin që kanë bërë, derisa bën pagesa për me ditës së komisionit, që do të thotë disa vjekësh të tempo, fare pak dhajnë kontribut, pse mos, besoj që është më rëndësishme, do të thotë jeta atyre se sa një me ditë që marrin këta, do të thotë në punë. Ta, kjo ekip, do të thotë, ka dhe mirë njoje pas përfundimit të pandemisë. Do të thotë, marrin mirë njoje. Faleminderit. Faleminderit, në atë urnora mes. Zdeshta me dalë hiqë, po u bojë më dhe kjo, qenë ka një... Unë me ndaj që duhet t'ju paguhen, sepse këta alë kanë rëziku vetën, bëllë që familjet e tyne, që do mështë ta që kanë qenë të martumë, se e di për veti, gruja s'kishtë qef me dalën kërkunë, se gërrinë shpet, bëllë këta që kanë qenë të martumë, apo kanë pasë mu pagu që ta. Pa morë pasë që s'mu interesa kush janë, as'mu i lezaj emrat, a janë të kësoj partia, apo sej partije, po në rrasë e kanë punu, do të falenderu edhe me i pagu. Falenderit. Falenderit, Ramez Ukur në Mandej Albulin. Faleminderit. Jesus, përshëndeshëm edhe në dola, vetëm me tregum shtetjen se duhet pa tjetër. Diri sa kemë mundësi edhe kemë bugjetin e mjaftushëm, ti paguim gjithë ata që kanë dhonë linë e shëndetsisë që ta rishikojnë edhe njerë mundësin e punëtorëve teknikë. Unë e mbullë, 5 ditë në javë kemi punu 5 vetë në Slovi, 4 i kemi atë mbështetjen nga qeveria. Andaj, brava mundësive të futen edhe punëtorë teknik që edhe shoferet që i kanë qenë të angazhun edhe të ekspozun direkt në këtë kohë pandemie. Dhe jep mbështetje dhe kërkoj që të futen edhe punëtor të teknik që... Unë do është të mështë një sharem, sepse u folë këtë shumë edhe gjatë pandemisë, është folë shumë për solidaritetin që ne si komunitet, si shëshni shqiptare, dhe më thonë, në karakterizan. Edhe nuk është shumë ide e mirë, mi shqitë shmim në këti solidariteti. Por ajo që do është të më thonë është që ne si subjekt politik, asëse nuk se këto zakonesh ka tendenca mu keshë kuptu gjërat, ne nuk jemi kunder asë njërit për atyre personave që janë atë listë të propozuar nga kryetari, edhe e vlerësojmë jashtë zakonisht shumë punën që e kam bo në kohë pandemie, me të vërtet ka qenë rrezikshmëri e lartë, mirë po ajo që ka dashëm ne është të adresoshin diku tjetër ku ka më shumë nevojë. Për ndryshe, ne sa po e shpallëm qytetarën deri një person, i cili ka qarkullu në kohë pandemie, i vetëm si shta kryetari, kur në kohë të pikut, edhe nuk mendoj që shpërblehet personalisht për këtë gjë. Faleminderit shumë. Faleminderit Albulin, me se diskutime tjera, apo Gane, më falë. Gane me të cilic. Për sëri faleminderit. I pashën e listën e punëtorve që po dash ka tash me u dhënë në kohës e pandemisë, dhe është mirë që gjithë punëtorit e qendrës për punë sociale të hy në këtë pako. Se ata kanë qenë të rrezikum dhe asë njëherë nuk e kum po që u mbyllë ajo qendrë. Faleminderit. Me në që po bëhet ka që temë kjo punë, po me gjitha temë lejani ta përshare edhe një fakt tjetër. Shikonin punë kanë qenë administratë dhe shumë tjerë që kanë orë për detë. Në setë cilin shërbim kemi pas kujdestarë si që referua marët, asë ti shërbim se këmë liu kur më mbyllë. Edhe në oficari, këni pas në stop dikon atë, edhe në gjëvë dhe këtë nuk po flosmi për ata që kanë orë në punë. Këtë po flosmi për diçka jashtë vetat, jashtë referatit punës, miro ma drejtë se punë, kanë shërby në punët që se kanë detyrë me shërby. Shëndetësi profilet e përmendra, sepse kanë kërku që edhe na dhe na dhe na. Shikoni, unë e paguj, por, nuk e pranaj fjallën që e thanë fund të paraforësja nuk paguj solidariteti. Në këtë farë lame në ka futë qeveria, sepse aje ka pagu policët, aje ka pagu bile ta shtrot pytja, pse dikush për juve nuk kërkaj që ati në shëndetësis me aprovu, këtë qysh për kërkoni këta me aprovu. Shëndetësi si këna po, hejtë të me, veç për kemi po emrat kësho pagu atje.
Për këta, po e shohë me bilikushen për aprovojnë a vetë. Për të tjerat e ka aprovu dikush tjetër. A jemi qartë? Më kjo është, me nej, jo, ty vizhe ke posë listën e poga, për lyshe vendimin nuk e ke morë te, si vendim. Jo e se ke morë te vendimin, për atë punë e morë nivelli qëndror. Me këto janë mjetët të dedikura, edhe mjetët të dedikura me vendim të këti kuvendi për menaxhimin e situatës, dhanë mundësi dikuj me dalë me kritiku ma e kishti diamantin. Një ndërtash të avni u lurë edhe që që përmenë amrat konkret. Vesh me smilon mundësi dikuj me thonë i këshin shtivë dhe drejturat e vetë. Jo, besë se bëjmë atë punë. Ve kemi shti për i me ata që sinqeresht unë mu kanë dhimë kër i këmë punë të rëndë qëfar forme që shkanë punë. Për në lyshe punëtor që i kanë orë për ditë në punë, ka pjatë. Falenderit kryetore, mendoj që lëllur na, shkurt. Mirë, me qenë se në gjithë kohët, pakot fiskale kanë qenë bukur gjeneroze, për shumë njerës, për shumë sektor, edhe duhet me kuptu se kjo ka qenë pandemi globale, pra ndaj është një mirë kuptim, po une nuk e kuptova rastin pëse këta njerës vazhdimisht kanë qenë këta të angazhum, e s'ka posë rotacion, mu përzi edhe njerës të tjerë, ka patër mundi mu edhe mu shkarku bora, po këta kanë punu si komitiani veçanë. Prandaj na në respektim të rrezikut që kanë pasur dhe që ja kanë dhënë dhe familjeve të veta, në respektim të punës përditshme që kanë bë, normalisht nuk është shumë e madhe, janë këto taksat qytetore që janë dhënë për të tjerët, janë këto taksat qytetore të Kosovës që janë dedikuar edhe për rresuar të tjerë, prandaj le të shkojnë edhe këtu ne kemi përkrojën për këtë punë. Faleminderit Lul, sigurisht që këta kanë ardhur në bazë vullnetore dhe mendoj që diskutimet u shterën, peqesëm në votim, i kësha lutë sa hadetën që mos të merë pjesë në votim për shkak konfliktit interesit, se, sa fetën, sa hadetën, falë, se e ka burin këtë, është punëtor, falë se janë të katru vemen. Propozim vendim për ndarjen e mjetëve financiare për punëtor të komunës e Lipjanit që kanë punuar në të rendë gjatë pandemisë COVID-19, kush është për këtë propozim vendimi? Niste dy vota për, kush është kundër? Abstenim ako? 24 për jë, përra. 24 për, 2 kunder. A vështë 2 abstenime, okej. 24 për, 2 abstenime, konstatoj se kalon edhe kjo pik, e shpallit të mbyllu këtë mbledhje shimin e mbledhje të radhës.